këngri lartë që nga dalë këngën e hënës të tira tira. Të brishë si zonë. Po, minus një s'ka bo vaki nga Tirana pe Shkopi, karamele zana. Mirë mëngjesi. Minus një në tela, e të mërshme. S'ka problem. Aja ku jeta duke kapër vitet të reja. Kështë pali, dhe më të një më gjallë akom. Edhe njerë mërë më gjesit, gjithë me mërësa. Mirë se erë dhe t'javë të mbarë, sa më shumë të gëzurë. Kë ka marë mali, i bje telefonit vetë. Ta shikojmë, kë ka marë mali. Dhe më thënë, kush nuk është lodhër ditën e djeshme? Mosë të i vërë gjithë në radhë tani. Kush jo, kush... Me vrapë do dërdin kafe në aty. Kush s'ka bërë pun shpije? Kush, dhe më thënë, kam po shtype se për shumë, ja. Njerëzit dje për shumë ka filluar të bëjnë ato gatimet e vitit të ri, të bëjnë gati e çe. Kan bërë shërbetin e baklavaz. E, domethën gjëra si këto, nëse janë në visa perfekte dhe e blejnë në dyqan, domethën. Baklava. Me 72 peta hapura, jo vetë nga mami. E, nga mami. Ora, jo mami jo që puno me porosi falas. Ti cilin qaj duhet vajnë qofte. Duhet e kishe lajmëruar pak. Baklava? Baklava, me qofte, me mishë të gri. Da parë, në vënd të arave. Në fakt, mami më bën bërek me mishë të gri, ose me mishë kërë bën shumë mirë. Është super. Ishte talava, ishte baklava për kanibalet ajo. Me mishë të gri. Si ke qenë tallava, bro? Jo, po se tallava ti kam qenë shtëpi. Un mbrëm kam qenë kështu një shëtitje nëpër fshatrat e Tiranës, po shikoja për gjelin e detit, gjeta merja bio, po me të çmime kështu, i prasysh. Gjela. Ishte 9000 lek kilogrami i gjallë, po kuptohet ajo kur e therr, pastaj ngelet s'ngelet asaj gjysmë asaj që blen. Po, domethënë. E blen një gjel aty, vetë 90000 lek gjeli, sa të blie dy çengja. Që kështu më mirë mos blej gjel. Nuk e kam bler akoma. Po që domë, dhe shkoj sot të shikoj për ndë një gjithë tjetër. Po tesi me këto mëndja, to i bje që nuk të shesja rasë një gjithë, njëzë të në punë e madhe, po bëjmë i kime mishë për pjekin. Në Baldush kam shëndje. Dhe në Baldush kështë? Po, dhe ideja ishte që komplet fushat, rruga si që ishte, gjdo 2 metra kishte familje që këshëndalë me gjelat, me pullat e dedi që shisni, edhe në banë me të njëtin që mi pëjshin, ka i shumë, sa ishë... Edhe njerëzit se thonë se kishte goxha të tjerë se puna ime që kishte dalë. Ndoshta se duhet të ka marr vesh edhe thon hajde dalim në xhir ta gjejmë më lirë. Po. Kështu që nëse faktikisht ta gjejmë më cilësor, jo më lirë. Ka qenë më lirë mishi i gjelit? Vjet po, më lirë ka qenë. Sa kilo? I gjallë domethënë. Diku tek 7000 lekë më duket. Edhe sot ka shkuar 9000 lekë? 9000 lekë. Po pse domethënë çaj ka rrit aksizën e gjelit? E kanë ngërën më shumë misër, më shumë barë në përara. Po, kam pi gjëra strejnëta. Kanë qenë për diskën e për që. Kam marrë ndo një hormon, kështu të fryhej. I kam fundur nga 2 kile bukë që të peshoj dhe nga 2 kile më tepër, edhe kur e tërë dhe? Më bukura ishte se po në linte karburanti rrugës, a kërkonim karburant, karburant, i pi karburanti, dhe di që i gjithëm. Një shë mërtë nga një futë që karburantin, po, me hing, edhe ta hitë. Po, i mje 5 litri ashtu? 1850. Që thua, po? Po, i mje 5 litri, është e mirë, është e ka futur. E keni, tuaj një thamna, po mos e keni vjedhur, edhe po bashkëpunojmë edhe në trektinë vjedhit. Janë kështu, është karburant, do më thë që ma e mund që i kam blirë një 1500 lek. Po një herë e një kohë. Jo, para disa muajve. Ku, në Baldush? Në autostrad, ku shumë në Durrës. E ke parasysh është zona që është bërë problem? Kur arrin në Durrës, nëse ke i të. Se kam vënë në ra, nuk e ke. Nuk e ke i të. Në mirë, gjithës si. Okej, ne vesot... Ej, po ku janë telefonat ati pas ka zënë gjumi, është me është me. Njëzit ka punuar që ditën të ka se ka këpët gjumi keq fare. Shumë keq. Nuk e ti si jemi gjallë neve. Ga ana tjetër, do të doja të thoja që ne vesot, do të kemi... E shikojnë që e kemi. Alo, përshëndetja. Alo? Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Me kë flasim? Nga Fieri. Përshëndetje Fieri. Si jeni zgjuar sot? Ishte shumë shumë e tira. Ishte përgju. A i gëzuar vitin e ri, thuaj. Gëzuar, fat, mbarësi. Lumturi. Lumturi, gjithë shka t'ju dëshiroj e bardha zemër. Dhe zemra bardh. Dhe zemra bardh. Okej. Okay. Sa urime të bukura që kemi në shqiptarët, se po më kujtohet tani që përdorte një mësuesi imi gjermanishtës, thoshte gjithmonë dal shifa që bardh dhe na shkruante në shqip në fletët e provimit kur bënim provimet e gjermanishtës, vetëm kjo ishte shqip. Dal shifa që bardh, urim i bukur. Okej. Okay. Kjo nga zemra e bardh më kujtohet. Un po shoh pa gazetat. O ç'më të mendati me këto. Po më pëlqen, ëh. Do, oh, do vdes. Keni tjetër telefonat, mirë. E presim telefonatën. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, zotë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Ne flasim.
Në dashon flet, në dashon a Lumi Vlorës, në Drashovica. Po përshëndetje Drashovica. Si jeni zgjuar sot? Jo, si jeni gdhirë sot që të flasim kështu, si nga Drashovica. Po jam gdhirë se presim vitin e ri, pastaj edhe fishek zare shumë skeni edhe hedhim na ka fishek të vegjël kështu. Mos. Nuk do të hedhim se na kanë bërë me zemër njerëzit. Shtrimi të flem 2 orë. Fillojnë këto kapsollat pa pa pam pa pam pam edhe. Edhe s'ka më. Na duket sikur u kthye në 87-ta prap. Në radhë dhe pa njërë përshëndet presidentin ju i ndroqi. Shumë faleminderit. Pasta ju përshëndet juve në veçanti dhe atë zotrin tjetër. Faleminderit, kë zotrin? Shumë faleminderit, kë zotrin? Mua në veçanti dhe pasta i zotrin Besin. Po, juve në veçanti. Faleminderit. Okej. Përshëndet edhe djallin tim që e kam për vetëm si tim Piçakun. Shumë faleminderit e përshëndesim edhe ne. Na thoj pak për atmosferën e festës, sa ndihet aty sepse dihet që nesër është data 31, do jetë darka gala. Nuk e di bashkëshortja juaj e ka holluar baklavan apo e blenit gatshme? Jo, unë baklavan e bëj shumë të mirë. Baklavaja më vajti 25.000 lekë, shëndetriu më vajti. Po? Kam edhe një kokosh, deti. E ke dhe një kokosh, sa ke shkuar kili kokoshit? Një shelek dhe ju këtoj e ju me të vini për vitin e ri. Faleminderit. Shumë faleminderit. Qof një vitin barë, të përshëndesim e të urojmë një ditë sa më të mirë sot. E urojmë edhe gjithë Drashovicës. Pa tjetë të përshëndesim. Se më dojë ndo njerë se do në ndishtin edhe në Drashovicë. Unë së të ku pion, fakt, për dhjën dhe nga Lumi Vlorës. Kam së rezir. S'kam qënë do njerë pëse ti ke qënë. Po si s'kam qënë, moj. Ke qënë në Drashovicë? Në 1750. Të mbanë. Jo, nuk mbanë. Kë shku me bicikleta, që si shpikur e koma. Po pëse gënjën, se kemi shkuar me gomarët. Në gomarët pa shalë, po dim. Se po besojnë një një vërte. Po, në 1750 po të besojnë. Po, një mështë. Oke. Të themi pak se për qëfar do flasim sote. Ti do të flasish për gazetat, po së të lësë, të lësë të vdese. Jo, s'ka koma. Telefonata edhe po tjetë të rinë linjë, më pretë më. Sot si që lanqëmë edhe të shtunën, do flasim për cilësin e produkteve shqiptare, të atyre produkteve që farë ofronë tregu shqiptarë më sakt, dhe do imi me zvëndës ministrin e bujësis me zotin Alban Zusi. Kështu edhe pjesën e parë, në litjen e parë direkti që do t'jemi me kolegun tonë Genci Angjellari, kemi menduar që të bëjmë një tip vox popit, si nga telefonatat, ashtu edhe nga qytetarë që do ndaloj Genci në rrugë, për të na dhënë opinionin e tyre nëse kemi apo jo produkte cilësore ushqimore në Shqipëri. Kemi apo jo, si pas të jonë tëmë po? Disa po. Po kemi për shumbull këto djathra që gjëja thonë djath lope ose djath dele dhe i bin me një seshte për shumbull. Kjo nuk është produkt cilësar. Si të dalë një djath që sështë i bërë me një seshte dhe një që është bërë me shumë është lope? A mund të apisë ministri unë për këto? Nuk e di në që fëse di apo jo ministri, në zvëndës ministri, por ideja është që djathi me një seshte, në që fëse bën këto specat e skuqur me djath për shumë. A, që shkrim farë. A, i shkrim vetë si shumë është, këton si uj. Edhe trashët ajo, nuk kam. Nuk shëndron si djathi ajo. Kurse në të kundër. Edhe në shi e dalon shumë, nuk ka. Në të kundër i bje një skuqet. Nuk e di se si bëhet, të një gjit në. A, shme i butë si djath. Pa, më i butë. Ka përshtive shme i butë. Kurse në të kundër të. Mua, di qësë më përqenë kote fundit shumë. Duke përfituar nga rasti që ka shumë njërës që nuk kanë para, dhe nëzirën shumë produkte në ofertë, në shumit se rastëve këtu janë skaduarë. Dhe me nga që janë vetëm njës e dyftit skadencë njërës i prapë i blenë të shkrejtët njërës. Ideja është që në momentin që një produkt është i skaduar, pavarësirë se mund të thotë për shumë në 30-12-2013, ka dhe një afat 3 mujor që të skadoj, ka një afat 3 mujor që të skadoj realisht, edhe për këto bëhet disa bëjnë shtyrje, si në ka thënë një herë Zotë Islam Cani, nëse të kujtohet, në një intervjus që kemi patur, që shtyhet dhe nuk përbën problem, me gjithë nuk duhet që... Unë thëmë këtë që ajo është duke u përdorur për efekte se njerësit se nuk kanë para, se nuk besu se njerësit do blenë me para diçka që ka skaduar dhe i ka ikur koha, kështu që pa sens. Të flasim pra për ushqimet, për gjithë ata cilët kanë dëshirë të flasim me lem, për cilësinë e ushqimeve që ne, si shqiptarë, ndërkombëtarë, europian, ham. Nëse keni vizituar një tjetër vënd, diku tjetër, të bërë një krahasim me ushqimet që gjehen diku dhe që kemi këtu. E di çfarë nuk pëlqen mua, janë shumë lidhje ndërkombëtare të supermarketeve që kanë hyrë në Shqipëri apo jo. Nuk pëlqen se duket sikur shqiptarët e bëjnë kaq shumë t'jeni ignorant, domethënë nga që shumë, po themi 99% e popullsisë besohet kanë parë një çështë Evropa. Në shumicën e rasteve për shumë shqiptar, 70% e kanë parë, edhe kanë qenë dhe në këto rrjete marketesh kaq të mëdha, e ke parasysh ose supermarketesh. Tashi, një
5000 euro prosciut, qoftes. Domthon në Itali bie fjala 1.5 euro, në Shqipëri 6000 lekë. Pa, shumë mirë. Pa jo, on tira shumë mirë, se është. Pa, shumë mirë tani. Mos më dash të hash prosciutti. U bëra ti tash prosciut. Mund të han italianët, grekët, po jo ne. Po pse ne, ç'a? Po jo pra. Ti si ke plotësuar gjithë ato kushtet që të ishin bashkëpunëtor me ajo që hashet e prosciutto ashtu janë tash gjithë ato shumë shtrenjta. Bëj shaka se janë shumë të shtrenjta krahasim. Normal që janë shumë të shtrenjta. Domethënë në supermarket ti gjej me 1 euro vera, shampanja, bie fjala, ç'a zgjen? Jo me 1 euro, po. Kam gjetur. Është me 5 euro është ideja që janë shampanj ver, po janë shumë cilësore, nëse i shikon. Ka me 1 euro. E shkon një shishe verë këtu 40.000 lekë, dhe në qofë se provonë, është ajo vera 5 euro ose 3 euro që marim në disa supermarketi që janë në të gjithë botën, por akoma janë në Shqipëri, që janë për shtresat dhe nevojë. A, po, janë ca që s'pëja theme me njësat. Pa nërman që s'pëja theme janë. Aty, e vërtet është, edhe produktet janë shumë cilësore, por janë edhe me të shmime shumë pasaj fashtyshme. Ofertat, ofertat që bëjnë. Pastaj hyn supermarket i gjen nga gjitha gjërat, për shembull, arkat e ujit, tu nuk e di sa lek bëjnë kurse aty një ark ujë merr me 1 euro. Ta mirëpresim telefonatën. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëseher zotri. Besa sigurt na. Përshëndetje, faleminderit. Po ja pas për vitin e ri, nuk më pëlqeu shumë ai deklarata atje në Bostos. Ah, që ishte në formë presioni. Po. Në dhe mos përqiu, s'da ne kemi zidhe, dhe do hapim tregu dhe mrabe palatë kulturët, përse kjo është zidhja? Po ja, shiko t'i bet. Po pse të bësi presion, gjoja, unë do t'a hap, do t'a bëj, do t'a kthej. Ti po desha të një mështi popullet, i që në rëshafër, po. Shki, ta kësha hapur 2-3 ditë për para, edhe njëllin gjithë njëzit knaqër. Po, tishtë, më vërtet ishte hap një lojë treguja atil, që tishin gjyrat e lira. Tashin, dash qiste tregu të Dinamo, dash mos qiste fare, qëna duhet në? Ishte hap një tregë për të mirën e njerëzve. Po, doli po. Dhe sa, dhe ta hap me 31, kush do blejë sot atje? E nesër? E, po në fakt, kam përshtypjen se edhe njerëzit janë vonuar shumë, se edhe rrogat tashin të fundit i kam marrë. Po ja vërbesi, jo. Një pjesë e madhe me sa kam dëgjuar unë, rroga ditë fundit i ka marrë, ta them seriozisht, domethënë. I kalojnë këto ditë edhe nga që i kalojnë këto ditë edhe pazarët i bën ditë fundit. Çiko, vështirësi ekonomike ka në çdo vend, po për një 2 ditë viti i tretë njerëzit i kanë marrë masat. E. Tu aty, po ka edhe njerëz që arrin deri në fund muaj me ato para. Kështu që ka njerëz që ecin edhe me shpresën ai të presin deri në 31 se do zhgënjejnë qoftë fermerët, qoftë tregtarët, thotë nuk kemi shitur gjë, po ikën dhe viti i ri, po ai ti ulin pak çmimet. Po mirë, tani viti i ri më tepër festohet për fëmijët. Edhe familja tani e ka marr pak masat e 2 ditëve të vitit të ri. Po jo të gjithë kanë mundsi të marrin masa, po prandaj po them, jo të gjithë. Ti mirë ke këtë drejtë. Kemi nga ato familje që jetojnë vetëm me ndihmën ekonomike, nëse mendojnë që kështu. Po themi të blejmë aeroplan. Aeroplanin të punojmë edhe. Do të blejmë dot. Edhe 100 vjet ne do të blejmë dot, po ne is. Ja dy regiona të vogla që i përkatin tavolinës që të kënaqen fëmijët. Është shumë kushtueshme çfarë da se gjithë të shupaj. Ju si mendoni në tregun shqiptar, kemi produkte cilësore? Allaj, dola djene nga treni, dola vërdalë dhe shikohen edhe një vend rushi ishte 1200, një vend 1800. E kështu flasi njëzit. Po se ishte për nari më seksi, i themun, nuk të zakone. E këpëta dhe rritëshmimin. E lëzinin, lëzinin shumë. Ja, ato arrat e syra, për shemë, me një vend ishin 16, me një vend 11. Sa kushtojnë ato arat? Ko të fillim për biznesin e thyrjes e arës? Qëfar diferent dhe qmimesh? Po bo, pa parë. Pun metrash, njëra me tjetrës. Kushe hongre, hongre, shte e pun, më kështë thonë? Apo jo, tira unë, se kushe hongre, hongre, e mirë pashim. E more, e more, e shte e të kështë. Nuk duhet jetë shumë, duhet të kemi një... Gemësit më bëj shumë të fala, se jam një mik personal i Gemësit e di, dhe kam uru dhe di jem telefon për vitin e ri. Edhe juve ju uroj një vit. Kur të vi pastaj për i themi. Pa tjetër. Kur të kemi në transmitim. Kalof shmirë, ditë të mbarë. Falem ditë mbarë edhe gëzuar. Gëzuar, gëzuar. Faleminderit. O çuna, atmosferën e krishtlindjeve, vitit të ri, ato këngët ku janë? Walking around. Ja, janë erdhi vitit të ri. Kush po këndon janë erdhi vitit të ri çfarë? Ti. Unë isha aji? Tish. Oke, unë jam aji? Je, aji, aji. Dëgjoj, shkojmë pak të horoskopi? Horoskopi? Pa. Pse? Sepse nuk e di, sot më kanë munguar zërat e femrave në emisionet dhe duhet të shikoj shenjat e horoskopit se çfarë ka ndodhur. Okej, po unë desha një këngë me rish, isha me një kafe dhe jam kënaqur.
Ishi vetëm kështu kënga këto me Jingle Bells, kjo pra s'ka nga këto këngë të Islindjeve. U kënaqa. Po. Edhe vite mendë Eno. Dhe teknikët ta nuk i festojnë Islindjet, edhe prandaj nuk na i vendos se un ka kaq shpesh që mendë Eno. Dashë më Eno s'u gjetë se kuptua mua vetë. Po ç'deklarata, më kujtua mua vetë që Entela ka thënë po këtë ritmin e ja këtë dua. Këtë dua kam jam që kërkoj këtë e këtë, ha. Smet për pas. Okej. Do ikim tek horoskopi, takojmë vetëm pas pak. Në transmetimin tonë të drejtë për drejtë në këtë mëngjes në Mëngjes Express, në këto momente do të shkojmë në leximin e titujve kryesor të gazetave për të përcjellë tek ju të gjitha lajmet kryesore, pra në këtë orë të parë të mëngjesit. Jemi me gazetën Shekulli, e cila në fakt si kryeartikull bashkë me një foto kryesore, Ilir Meta, kryetari i parlamentit dhe Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë. Kryartikulli 2013, viti i rotacionit, Berisha dorëzohet, ngjarjet politike, pakti Rama, Meta dhe tranzicioni, aksioni për prishjen e ndërtimeve në Bregdet, shëmbja e pallatit të bashës, lajmi keq, humbëm statusin, lajmi mirë, qeveria ju bind popullit për armët kimike, në faqen 4, 5, 6, 7 dhe 10, kjo speciale, pra bashkangjitur me këtë fotografi në faqen kryesore të gazetës Shekulli. 2013, një vit që duhet të konfirmuar, ish qeverisja ka pushtetin mbi atë që quhet krim i organizuar dhe korrupsion. Viti që po mbyllim kishte shumë për të mbajtur mend, veçanërisht në politikë, sepse për fat të keq nga politika varet gjithçka në Shqipëri. Ishte një vit me ngjarjet që shumë kush nuk i kishte menduar të tilla, me përmbysje që nuk guxonte t'i parashikonte as optimisti më i flakt dhe disfata që nuk do t'i besonte as pesimisti më i pandrejshëm. Pra, ja ku jemi, e majta sërish të bashkuar në një qeveri koalicioni. Ky është një pjesë e artikullit që do t'a gjeni në brëndësi të gazetës Shekulli. Besa fiton festivalin kënga magjike, ndërsa Dani The Voice of Italy, ngjarjet kulturore në 365 ditë, Elhajda Dani dhe Besa Kokdhima, këngëtarët më të mira të vitit. Kanë qenë vetëm këto lajmet të cilat të shfaqen pra në gazetë në faqen e parë të gazetës së Shekulli, duke përmbledh pra kjo gazetë të gjithë titujt kryesor të viteve për të sjellë pra pikërisht një historik të 2013-s. Do të shkojmë tek shqiptarja.com, e cila si kryeartikull për sot ekskluzive hakerohen 179 mesazhe, ja emailet që ju vodhën Edi Ramës. Kemi të dhënat të tjera sekrete, ne nuk të falim. Nxjerrim në rrjet emra, celular, adresa të personave që ankohen, dominojnë kërkesat për punësim, pasuar nga ankesat ndaj korrupsionit në faqen 2 dhe në faqen 3. Prestigjatori politik Berisha ja hedh fajin fondit monetar për piramidat, Aleksandër Meksi dhe Dashamir Shehi, gabimin për to e kishte ish presidenti i Republikës, në faqen 4 dhe në faqen 5 artikulli. Të shkojmë tek artikujt të tjerë, politika fiskale, varianti përfundimtar i kuvendit për taksat e reja, në faqen 8. Dosier si e spionuan dhe e vran Ramize Gjebren, ribotohet për mbledhje dokumenteve ekskluzive. Editorial të lexosh mesazhet në faqen 21. Atentati gjende në gjurmë gishtash në Tritolin vën prefektit në faqen 7. Al-Qaeda, lufta civile, vritet shqiptari në Alepo të Siris në faqen 6. Kemi përfunduar me shqiptarja.com, do të shkojmë tek gazeta Koha Jon. Mbyllet 2013, viti i tersit, të gjithë popull dhe politik me syt nga 2014, shpresë 2014. Hersiana Matmuja, fituese në festivalin e 52 në radiotelevizionin shqiptar për më shumë në faqen 13. Supermodelet e vitit 2013, po ashtu është një tjetër artikull në faqen 3. Intervista, Gerti Bogdani, kur Zoti është me ne, kush mund të jetë kundër nesh, në faqen 4 dhe në faqen 5, lexoni më shumë. Këshilla nga dietologja, si të ruajmë forma trupore natën e ndërimit të viteve. Po
ashtu sondazhet shumëta që gazeta të kryesore kanë realizuar deri më tani, do të shkojmë tek një tjetër e përditshme, është gazeta Standard. Legalizime 1 euro nisma në janar, opozita qeveria dështoi me pronat. Reagojnë për Standard deputetët Edi Paloka, Eduard Halimi, Tritan Sheu dhe Dashamir Shehi. Horoskopi vjetor 2014-2015, me siguri është është horoskopi që gjen në brendësi për parashikimin e një viti të tërë. Çfarë parashikojnë yjet për 12 shenjat: dashuria, financat dhe shëndeti. Në faqen 8 dhe në faqen 11, operacioni për Gazmir Markun plagosi efektivin e policisë, 5.000 euro shpërblim për çdo informator. Lexoni më shumë në faqen 5, ku fillimi i këtij artikulli është i atilli dyshuari për grabitjen plagos efektivin e policisë, ndërsa policia ka vendosur 5.000 euro në dispozicion të çdo personi që ka dieni për vendodhjen e Gazmir Markut. Patrulla e policisë kishte shkuar për kontroll në banesën e tij, pasi dyshohej pra për të. ISSH sëmundjet në punë, kushtet për të përfituar pagesë sociale në faqen 7. Malaria pa ilaçe, mjeku piperu rrezik nga rastet autoktone në faqen 7. Blog interpretimi arbitrar i Aleancës Evropiane në faqen 18 dhe në faqen 19. Bashkia Kamz, nën kryetari, arrestimi Xhelalmziut, sfond politik. Eksplozivi gjurmë gishtash në natribalin e lëndës së plasë. Po, ashtu një tjetër artikull itali, vrasja e Shëlqim Malajt, autorët janë kolegë të viktimës. Muzika, festivali RTS-s, le të dal ku të dal nga Violeta Murati në brëndësi të kësaj gazete. Çmimet në treg, Bozdo, kontroll produkteve për ty përshërbyer qytetarëve në faqen 6. Që përfaqësojnë yjet në jetën e njerëzve, radiestezia, efekti i padukshmërisë, në faqen 13 dhe në faqen 17 suplementi. Do shkrim të një tjetër e përdiqme, është Gazeta Dita, e cila si krye artikut për sot, shëqëruar së bashku me foton e vëndit të njarjes, pra ku më gjendur dhe makina e të ndjerit së Kololdashi, fotot ekskluzive të shkatarimit të vënd njarjes. Digjet vëndi ku humbi jetën Oldashi, ndërhyrja misterioze që ka shkaktuar zhduken për gjithmonë të çdo gjurme të mbetur. Përse flakët kanë përfshirë pikërisht trajektorin e ferrave që përshkroi automjeti i Oldashit? Kush i autorizoi punimet e një fadrome dy javë më parë duke gërryer rrugën ku u gjeti përmbysur automjeti? Përse një ekspert i pavarur kërkoi riekspertimin e vendit të ngjarjes dhe një telajo dekorative që u zbulua 3 javë pas aksidentit e harruar nga hetuesit në faqen 2 dhe në faqen 3? Një vëzhgim mbi testamentin politiko-ekonomik të familjes, analiza Bedri Islami, kujtes fundviti, çfarë po lë pas Berisha fëmijëve, nipërve dhe mbesave të tij. Numri i arshëm në 5 janar, shënim dhe urim i redaksist për lexuesit dhe njoftim pra për lojën gjeni digjiturën. Kështu që ndalin këtu gazetat prodhimin e tyre. Në 5 janar fillon aktiviteti. Në brëndësi, paketa fiskale si shpëtim nga falimentin në faqen 7. Zogaj mbroni mamin, një avokati që nuk ngjit. Reflektimi krahinor, rebelet e Mallakastrës në triko, gjatë udhëheqjes së Zogut, Hoxhës dhe Berishës nga Myslim Pasha. Kemi përfunduar me gazetën Dita, do të shkojmë te gazeta Tema. Tema si kryeartikull mban viti i shqiptarëve, bashkangjitur me të gjitha fotografitë të cilat ndoshta ju kanë mbetur në kujtesën tuaj. Kemi pikërisht pjesë nga fushata elektorale, më pas batutat e kryeministrit Rama dhe fotografi nga shëmbja e ndërtimeve pa leje. Ministri Velia me Romët, po ashtu edhe kemi thua jo përsa i përket armëve kimike. Ndërkohë, neve do të vazhdojmë leximin për më tej, kjo është një sjellim për gjithë teleshikuesit. Redaksia po ashtu i uron gjithë shqiptarëve gëzuar vitin e ri, nga mero baze, një vit i mbrapsht për politikanët shqiptarë. Nëse viti 1913 është viti i mbrapsht për Shqipërinë, dhe nga vepra e Katerez, viti 2013 është viti i mbrapsht për politikën e shqiptarëve, të cilët u gjenozuar nga shoqëria shqiptare në Shqipëri dhe në Kosovë.
Fjalimi i vitit Shqipëria e ka të pamundur nga Edi Rama është pikërisht fjalimi të cilën kryeministri e ka mbajtur nën mbrojtërimën e shumë qytetarëve të cilët ishin mbledhur para kryeministrisë për të thënë jo armëve kimike. Do të shkojmë tek një tjetër e përditshme, është gazeta Telegraf, qeshor mes BE-s dhe zgjedhjeve të parakoshme. Nëse Shqipëria nuk e merr statusin, qeveria do të jetë detyruar të jap dorëheqjen për të parandaluar këtë situatë. Majoranca do të nisë në janar valën e arrestimeve për të korruptuarit dhe reformativin e institucioneve kushtetuese. Zbritja nga Koltuku, dita më e vështirë e jetës. Në faqen 4 dhe në faqen 5, presidentët, kryeparlamentarët dhe kryeministrët rrëfejnë vuajtjet, kur ruheshin nga 15 bodyguard, kontributi, skandalet dhe kartolina për shërbëtorët e shtetit, në Thonjza. Kuvendi i Shqipërisë, koalicioni Meta Rama kanë miratuar me 82 vota pro buxhetin për vitin 2014. Në faqen 2 dhe në faqen 3, skandali me fondet të Tuzani me bashkëshorten të privilegjuar në milionat që BE investon për projektet me Shqipërinë. Tronditë Turqia arrestohet drejtori Ili Mak dhe Çalik, drejtësia shqiptare të nisë hetimet edhe për bizneset në Tiranë. Përplasja e Katares me elitën e letërsisë, sherri i përjetshëm me arshipipën drejtore Agollin, Bilal Xhaferin, Kasim Trebeshinën dhe Recep Çosen, pse kërkoi falje pas vdekjes Rugovës në faqen 24 dhe në faqen 25. Rruga e vetme drejt BE-s nga Blerina Braho, opinion në brendësi të kësaj gazete. Po ashtu LSI garanci për biznesin dhe punësim. Historia e dy kishave, Kastriot Bezate, apeli akademikve, ktheheni përmetarve Pallatin e Kulturës Naim Frashëri. Aktualitet në Zerqan, aty ku njerëzit sfidojnë dimrin dhe hallet, Dalan Buxheli, heroja Lidemi dhe pinjollët e ballit, Angjëll Ndoçaj, RTSH-ja dhe risitë natës së vitit të ri. Për më shumë në brëndësi, ka suplement kjo gazetë, të cilat ofron artikuj sportiv të ndryshëm por edhe informativ. Do të vazhdojmë me një tjetër gazetë, është gazeta Integr Grimi, e cila si krye artikull për sot ka 2014-a një vit i mbar, LSI të gjithë shqiptarëve gëzuar vitin e ri. Kryetari i grupit parlamentar të LSI-s Petrit Vasili, biznesi fason pakete posaçme brenda pranverës së vitit 2014. Editorial, viti që vjen LSI gjithçka për një jetë më të mirë për shqiptarët. Çfarë tregon sot me gisht buxheti i vitit 2014, ajo është çfarë do të ketë shqiptari i nesëm në tavolinë. Në fund të vitit ajo mori shifrash dhe kjo përplasje mes dy filozofisë të drejtimit të shtetit, të së majtës dhe të së djathtës se duktohet në përgjigjen e një pyetje të thjeshtë, do të jetoj nesër më mirë qytetari i zakonshëm shqiptar? Është ky editorial në brendësi të Gazetës Integrimi. Festa e vitit të ri, policia e shtetit me shërbime të përforcuara për festime të qeta në faqen 7. Nga Tatjana Omeri, bashkëpunimi shkollë, familje, komunitet, rruga që rrit cilësinë e arsimit. Qendra e Çorovodës do të transformohet së shpejti. Nesim Spaiu do të ndërtojmë qytet me parametra bashkohor. Speciale Integrimi, ja cilët janë 10 telefonat celular më të mirë të prodhuar në 2013. Do të shkojmë tek gazeta e fundit për këtë mëngjes të sotëm, është gazeta Gol. Për të njohur me titull sportiv, Strakosha Shqipëria mund të shkojë në finalet e 2016. I sportieri i njohur i kombëtares Foto Strakosha flet për edicionin e fundit të eliminatorëve të botërorit Brazil 2014, teksa thotë se kishte gjëra pozitive për kuqezin. Ish kapiteni i cili aktualisht punon me grup moshat e ekipit kombëtar mendon se Shqipëria mund të kualifikohet për në Euro 2016 që mbahet në Francë. Është bërë një punë mirë, janë afruar shumë lojtarë, janë një grup i madh lojtarësh, unë them se mund sepse janë mundësit, por duhet pasur kujdes dhe në radhë të parë duhet të shohim se cilat skuadra kemi kundërshtar ka pohuar Strakosha. Polemikat për logon e re të FSHF-s së Malo u keq kuptua, logo e kombëtare se e njëjtë. Portieri kuqezi në faqen 2, Samir Ujkani, rifiton besimin e Palermos. Miratohet kërkesa, FIFA pranon Kosovën, ndeshja e parë do të jetë miqësorja me Kroacinë. Teuta merr Bathën nga Besa, kërkon dhe Prognin, dursakët vërsulën në merkat, ofertë dhe për yllin e Kuksit. Stoli Bardhezi, trazohet Juve, trajneri Conte mund të lërë klubin në verë. Me gazetën Gol, kemi përfunduar dhe leximin e shtypit këtë mëngjes të sotëm në Mëngjes Ekspres.
Do të shkojmë tek rubrikat të cilat neve kemi përgatitur sot këtë mëngjes në Mëngjes Express për të gjithë ju. Ndiqni, ritakohemi sërish pas pak. Mirëmëngjes, dashur teleshikues. Sot ndodhemi në kuzhinën e fshatit Sos dhe jemi me shefen e kuzhinës, e cila është zonja Beare Shyti. Mirëmëngjes, mirë se të gjeta. Faleminderit, mirë sa erdhët dhe ju. Çfarë do gatuajmë sot? Sot kemi mish me bizele, gjithë me bizele domethënë, edhe pilaf. Cilët janë përbërësit për gjellën me bizele? Me bizele ka larmishme, është qepa, të vru nga qepa, karot, patate, bizelja, majdanoz, domate, jo salc, domate, vajulliri, me vajulliri gatuajmë gjithmonë. Fillojmë me një herë nga procesi? Po, po. Çfarë duhet bëjmë si fillim? Si fillim patatja, e marrim presi. Qepa, me vajnë ullirit. Po, ne kemi vendosur qep në sasi të madhe, po, sepse janë rreth sa fëmijë për sa fëmijë. 60 për 70 vek. Rreth sa minuta do shepa? Qepa derisa e ka vardisë sa zverdhet, qepa sa të marrë një kështu, po jo të skuqet shumë. Jo të skuqet. Pastaj hedh shumë pak ujë që të tretet qepa dhe pastaj hedh përbërësit karrotën, pataten, bizelen, domaten edhe derisa të zihen. Do të po duan ato që të zihen tu 2 orë, pak i orë gjys 2 orë, si zia bashkë me zia tavash. Pastaj në fund fare hedh majdanoz, koper. Edhe gjitha kjo është e gatshme. Okay, kjo. Ndërsa pilafit i hedhin buljonin, e kanë këtu me lëngë mishi zakonisht, me kocka. Buljonin pilafin me gjalp... Skushin, orizit, në bëtë... Pake, ata li do mire matë, po të hedhë të e përbërës. Do bëjrë domatën, për para. Teknologjia të lehtëson punën, në? Shumë, i shumë të gjitha i kemi të gjitha pajisjet. Tu ka rrëtë, do një bëjmë. Vëgatë, si bëjmë kombinati më shpetë. Cila është gjella e preferuar e fëmijëve këtu? Fëmijët, si gjithë fëmijët, edhe këto e kanë të vështirë hanë spinaqin, këto po i hanë me edukatorët të çuqirike koka, me këto avasha, me kujdesin që kanë, e hanë. Nuk hanë sa fillim, si që mund të hajë një që është këtu, po e hanë. Mi se i rinë punoj shumë dhe edukatorët e të vërtetët, që është të vërtet ato rinë deri në maksimum. Edhe këto që ka plus që është këtu për fshati Sos, që është krajësit punosh, unë kam 20 vjetë, është që është ambienti shumë i mirë, është ajri e palati brigatëve që është fantastik, është ujë selitës që kemi, ujë selitë që gatuajmë, ajri dhe ushqimi që është i freskët, çdo gjë bëhet në gjes. Asgjë nuk zhirret, jo, absolutisht asgjë. Këto janë tre faktorët kryesorë që ne çdo, e gjithë stafi pa përjashtim, të gjithë fëmijët kur i kam pas vegjit, kam pas këtu dhe këto për të shkollë.
Pa ku tash që arrit tani se i kanë dorë, po këtu kanë. Janë tre faktorë që për fëmin janë të domosdoshëm. Vjen aromë freskët bizelia. Jo, shumë e freskët bizelia dhe është shumë cilësore biri im. Këto e lajme u të më cërë tash, edhe e fut. Ja. Shumë u të më cërë, që ti ja heqë atë të ngrirën, edhe me që e hetë të këgjela. Duhet të rinë kështë në ujë në ngrohtë, po? Sa të shkrije, sa të shkrije. Pak, e sa të ashtuat, ja të herë ma sere. E të rinë. Dhe pasaj mari me këtë. Pa. I mari ma vasha vash me këtë, të ishë pravja të ashtë të të mosu këtë të përbani. E dhe në të kështë dhe mërë. Që u bje dhe ujë, s'kemi ujë fare. Po, bje ujë dhe shka e dhjerë, prasa është kamera se a shpi të veqën, që se si se në shpi, si në shpi, tu gatuhet si në shpi zemra në nësë, një soj, as i ndryshimë. Në mos më me kujtes, më me misë e antë, një zja dhe shpa. Pasi kemi... Hela, kjo është të gjela, dhe më bëm pak qepën, karotë, patate, domate, bizele, zemra ime. Edhe tash i hedhim ujë dhe në fund fare majdanoz dhe kopër. Majdanoz dhe kopër. Mishin do ta gatuajmë veç? Mishin e bëjnë një të nxerë të veçanë se janë fëmi. Edhe nuk a dhe u jau ndaja, tash i do të shirojmë. Kripën si apë bënë sa si ka ishtë madhe tani? Kripën e kam me ti, që thale, ka me 0.01 gram, 0.001 gram. E logaritë kështë? E logaritë kështë, dhe shë dhe hetë me që kripën në fundë. Kur ti gjusë e zje, i edhe kripën, e sa sa në fakt, kripa e forcanë. E forcanë, dhe zjen më nga dalë. Po, zjen më nga dalë, që që kripën e hetë pasaj. Dhe këmë majdanozi, dhe kopërin pasaj që do... Po, në fundë. Dhe kopër edhe ajo është e gati për të shërbyer. Okej. Kemi shtuar edhe ujë, sa duhet të rrinë që të zihet bizelia? Që të zihet bizelia, ose të zihet me zjarr të avash, nuk do të zihet kështu, do një orë e gjysë. E do. Okej, atëherë kthehemi pas një orë e gjysë të shohim se çfarë do të ndodhi me bizelin. Po, patjetër, patjetër. Atëre ka kaluar afati kohore që duhet për të bërë bizele, të shohim nëse janë gati. Tash i them që janë gati tash. Po, gati janë bizelet, janë zirë.
Me çfarë do t'i shoqëroj? Kjo do shoqërohet me pilaf. Po, kështu pse i jeni më pak majdanoz të gri. Kopër, majdanoz dhe kopër. Dhe tani do marr pilafin e kam bërë gati. Marr edhe pilafin. Ja dhe pilafin. Si frut kemi portokalli, e shoqëruar me. Pa. Atëherë edhe kjo pjatë për sot është gati. Edhe pjata e pilafit është gati. Të lumë shënduar të dhe për sot, dhe urojë që t'i bëjë mirë gjithë familjen. Falim derit, falim derit, falim derit dhe ju jeni shumë të mirë. Falim derit dhe ju të dashur të leshikoj, si në ndoj që të përsëri dhe sot. Vjetor 1940, zyrtarët e Departamentit të Transportit të Kalifornisë dhe të qytetit Los Angeles kryesuan ceremonin për inaugurimin e autostradës së parë të këtij qyteti. Rreth 1500 vet morën pjesë në prerjen e shërbimit të kësaj autostrade prej 7 kilometrash që ishte zjatim i një rruge të gjerë të quajtur Arroyo Seco, dhe që lidhte qendrën e Los Angelesit me qytetin e Pasadenës. Autostrada e re kishte një gjerësi prej 21 metrash dhe kishte 3 kursi në secilën drejtim. Ajo mori emrin Arroyo Seco, si që shuhej një përruaj i tharë, i cili zgjatej paralel me të. Vjetor 1936, antartë sindikatës e automobilve zhvillua një grev urie, një grev ulur, një nga të parat dhe më të sukseshme dhe këtij lloji në historinë sindikaliste amerikane. Punëtorët e uzinës së pjesëshme të këmbimit të kompanisë General Motors në qytetin Flint të Michiganit e filluan grevën për të kërkuar njohje nga kompania e sindikatës së tyre të re. 40.000 punëtorë dolën në vendet e tyre të punës, por refuzuan të punojnë. Historiani Scott Melloy thotë se sindikatat e kishin kuptuar se grevat ulur kishin më shumë efekt se sa mos paraqitja në punë. Greva ulur ishte diçka revolucionare sepse punëtorët qëndronin në vendin e punës ku kishin një çatim mbi kokë. Vjetor 1922, Vladimir Lenin themelon Bashkimin Sovjetik. Bashkimi i Republikave Sovjetike Socialiste, i njohur dhe si Bashkimi Sovjetik, ishte sipas kushtetutës shtet socialist që shtrihej në Eurazi prej vitit 1922 deri në vitin 1991. Sidoqoftë, përjashtim të disa periudhave kalimtare, në veçanti pas vdekjes së Leninit më 1924 dhe Stalinit më 1953, Bashkimi Sovjetik ishte de facto diktatur me pushtet të përqendruar rreth sekretarit të përgjithshëm të Partisë Komuniste, që u bë para kusht për udhëheqje të vendit.
30 dhjetor 1953, për herë të parë del në shitje televizori me ngjyra. Më 23 janar të 26-s, John Logie Baird nga Suedia demonstroi televizionin e parë mekanik para 40 anëtarëve të mbretërisë në laboratorin e tij. Periudha para viteve 35 është quajtur Mechanical Television Era. Ky tip i televizorit ishte në përputhje me sistemin elektronik të sistemit të sotëm. Pas daljes në treg të një kutie të madhe të quajtur televizion, bota ndryshoi shumë shpejt dhe filloi një revolucion njerëzor shkencor. Televizori i parë i prodhuar në botë ishte pa ngjyra, dhe na kujton kohën kur filmat e Chaplinit shikoheshin e nuk dëgjoheshin. Dhe pas ka shkruar. Se që ke këto këngë shumë më njëshe. Po, se është këngë për vitin e ri. Kjo këngë për vitin e ri, kjo. Këngë për vitin e ri, kjo. Fikë shmarë. O, ndoj ato që mërë të vëmë djali to. O, halo. Ato i kam, unë. Po, ja, do fillen të apë me kujtës. Kush ka ngejë me barë, do të kujtës. Unë s'kam asë një, për i kam mbesa. Të dyja, për gjithësësi. Okej, okay. Mirë, jemi se ishtë transmitim drejt për drejt. Kemi bërë, do më thënë, kemi ardhë në një formë mëmorin të shkëllqyër. E në tila është kytë të qeshtë, dhe më thëmë. Jemi gati për të shkuar të kledhja jonë direkte, në qofë se është gati, do jemi e kolegun tonë Genci Angelari, ku do të marri opinionet të gjithë qytetarve, Genci është gati, Genci? Ku do të flasim për cilësinë e produkteve shqiptare. Genci, ja, të përshëndes me i këngë kluta? Po, një këngë vetë për Gencin? Jo, nuk do atë këngë shumë me dedikim, nuk ka lidhje këngë vetëm për Gencin. Jo, s'ka. Ç'është kjo një këngë vetëm për Gencin? Po, mos të marrë një vallë për na, një vallë për mbarë shqiptare të bëjë. Nuk jam dakord. Si dakord fare? Jo. Ë mirë, unë bie dakord me dakordsinë time. Gencin të përshëndes me këtë këngën. Përshëndes. Një sekond, jo me këtë mo. Ma të tjetrën. Jo me këtë se u keq kuptojnë njerëzit pastaj. Ma të tjetrën. Gati? Pip pip. Po e gjemo? Genci gjeje? Gjemo? Ha pra? Po të gjojgjë? Se të gjove? Ja pra se na ju në bazën ha dhe njerë. Hopa! Si e ka preguar e kam një këngë shumë të mirë o plët u zaj. Shkon për këtë për si e shumë këtë ditë kjo kënga. Nëse miri e këndoj. Genci se të gjojmë shumë regjia, po Genci? Bukur kënga, trembur presidenti, por do doja të versionin që këndon ai çuni. Ah, mund për çe kjo. Okej. Okej, po Genci. Ky vendos vetëm këngë çdo ky Genci është diktator, po. Po, megafonë diktatori jemi në fund fare. Po, ashtu si që përmëndëm edhe ju në studio të klasë për cilësin e produkteve, duke marrë parasysh që vetëm një ditë në tanë nga mbrëmje madhe e ndërimit të viteve, dhe sigurisht gjitha në visat kanë përgatitu letemi specialitetin e tyre për këtë natë, një fest që festohet shumë nga shqiptarët, duke pasur parasysh që shqiptarët më shumë festojnë ndërimin e viteve, se sa kishë lidhja dhe sigurisht, për
produktet bio, se sa ekzistojnë ato në kodë sotme dhe sigurisht për të dhënë edhe disa kuriozitete mbi këto modifikime gjenetikisht të gjithë perimeve frutave. Po, një sekondë se kemi një telefonat që është me celular. Patjetër, jemi presim. Alo, përshëndetje. Shëndetje, mirë se erdhe, përshëndetje. Në kë flasim? Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për qafime, për qafime, për qafime, ishte shumë e ëmbël telefonata këtë mëngjes. Po, gjatë. Po, dhe po thoja që gjithë produktet gjenetikisht të modifikuara i ka lindur nevoja në fillim për mënyrën e transportit gjithë perime dhe frutave dhe më pas panë që këto produkte të cilat i takonin një stile të veçantë mund të ishin gjatë gjithë vitit. Do të përmend disa kuriozitete, sigurisht një mandarin e cila është modifikuar gjenetikisht nga hormonët e miut, e cila relativisht është e me madhësinë e një bostane. Gjenci të lutem çan këto hormone mia. Po. Çan këto se u vdes për mandarinat. Jo, po çem se shikon në treg një mandarin me një madhësi jashtë normales, diku tek madhësia një bostane, është sigurt që është me hormone mio. Por do të flasim edhe për domaten. Ne themi të gjitha nga zonë malle që konsumojmë një domate siç ka qenë para 10 viteve, me atë aromën karakteristike të vet, por domatet e sotme janë të modifikuara me një hormon peshku i cili përshtatet temperaturës së ftohtë dhe të ngrohtë dhe sigurisht u pa arsyeshme nga shkencëtarët që ta ketë edhe domatet që të rezistojë. U shkrirë gjëja, dëgjoj të qeshur ande nga ana tjetër. Po pas do të kemi kastravencin, por do të flasim Gjenci, ma s'pon, më t'lute. Okay. Sa për mënda këto, unë më bosh artisht. E kem për qëllimisht. E po pëse nuk shkova atjete trektarë, do shë mos t'leni, do shë njësë. Me këto tre kuriositetet të isha atjete këtregu, do të kishen rafur trektarë. Jo, janë informacionet sakta, ju mund të shikoni edhe në internet. Jo, t'lute, nuk isho farë, se ndryshe nuk ha. Por sigurisht edhe ndryshimin e ngjyrës, frutave dhe perimeve, edhe kjo është një arsye e modifikimit gjenetikisht të produkteve. Pra kemi parë edhe lulështrydhe me ngjyrë blu ose po qielli, një gjë veçantë. Sigurisht. Ja çfarë janë shkaktuar blu? Këtë nuk e di ta them, por do jetë ndonjë le të themi hormon ose ndonjë nuk e di, ndonjë ngjyrë, ndonjë pigment. Jo, thashë ndoshta e kishe lexuar më shumë se kishe. Jo, thjesht vetëm i kam parë në ngjyra dhe sa mos ka një shumë piktura, more, i kam bërë kështu për të treguar zhvillimin e imagjinatës njerëz, kam bërë disa piktura lulështrydhe në ngjyrë blu. Jo, piktura, i kam parë me video, i kam parë edhe kur konsumojmë, po janë të vërteta, janë të vërteta. Gjenci, interviews. Interviews. Now. Mirëmëngjes, përshëndetje. Sa cilësore janë produktet shqiptare në kohën e sotme? Me që një anvis ke përgatitur gjithë le të themi specialitetet për mbrëmjen e Covidit. Më falni, po unë nuk e di, unë kam harruar edhe gjuhën shqipe, s'u vorrën në greqisht. Po nuk ka fjalë greqisht se të marrim vesh greqisht. Nuk kanë greqisht janë. Në greqisht çka kanë? Kanë shumë shqipe. Ushqimet bio, siç kanë qenë kohë më përpara. Pa janë ashtu janë, marta 20 vjet ashtu janë. Një ka gjë. Faleminderit. Gjenci, kemi një telefonat. Alo? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Si jeni? Mirë. Mirë, si jeni? Jeni një çift shumë simpatik. Faleminderit. Për emisionin. Faleminderit. Po shihesim ne Gjencin aty. Gjenci. Gjenci, ne. Po. Shumë faleminderit. Nuk na that nga telefononi. Tu nga Tirana. Nga Tirana. Tirana. Ndjet atmosfera e festës në familjen tuaj? Me thonë drejtën, unë s'kisha qef më arë farën që i prisoni e to jashtë. U, po më duke se nga këtë rëfruar, këtë jetë unë jashtë, ta shi, po kujtonë diçka, që më the, oke, këshu më kujtua. Vetëm një pytja atëre, a të duken cilësore produktet shqiptare, apo jo? Po më thoni një vend botës që të të mishin në rrug ose peshku. Këtu është skandal. Ja në Shqipëri. Ku vinë tu duke vitë si ku vinë Kandahar, a më të? Mësoj që se të marrin ndo një nga jashtë. A i madhi dikur tha kështu, që shka mund të ndodhi, jetojmë në Tiranë. Pra po, se këtu shitet peshku, këtu shitet mishi dhe nuk ka mund të është një pak figurie të mërshme.
kesh frik, blesh i gjendë, e di. Është një, këtu kaloj qeni rrugës. Rëmben edhe një peshk ose një copmish. Nuk të dëgjojmë mirë, Gjeci, nuk të dëgjojmë fort. Kur flet. Shumë pak, nuk e di, ndoshta regjia shikon pak të problem, se kemi shumë pak audio nga Gjeci. Ju uroj gëzuar jetë. Faleminderit, gëzuar edhe ju, ndoshta do na merrni edhe nesër. Nesër jemi këtu, pas nesër jemi prapë këtu, pas pasi jemi prapë këtu, që do të gjithë javën jemi këtu. Jemi këtu për pesë ditë si fjalë. Të përshëndesim. Ditën mbar. Okej. Okay. Unë me Gjecin jemi heroj historik? Po. Okej. Okay. Sa bukur. Me zë pres datën 1 dhe datën 2. Meshkut gjithmonë sakrifikohen. Për femrat. Po. Po ja, flet gjenci fare. Po toja. Sa po të doli një hapsh i parë. Do doja të replikoja pak me po? Telefonuesin, në temi më mirë këto produkte shitura në rrugë sesa që kishte modifikuara me hormone. Ndonjëherë ke shumë të drejtë. Mbas atyre ishin vetëm plurin, kështu që. Kurse atyre hormonet nuk ja ishin dot. Shumë sëmundje le të themi kanë zanafillën nga këto hormone, por duke marr parasysh edhe obezitetin ndikon. Edhe kanë, do të thënë, lindin shqetësime të ndryshme për sa i përket fertilitetit, por edhe shqetësime tjera mendore. Por do të pyesim të gjithë qytetarët se sa cilësore janë produktet shqiptare, a i përzjedhin produktet që konsumojnë vetë. Në këton është diçka që kote fundit është me pakic. Mirëmëngjes, përshëndetje. Edhe që po thoni ju... Ishte blu të veshë në këtë, si shte pa, nga këtë tote. Mirë më gjesë, për shëndetja. Gëzuar, mirë pafshëm, që të teme. Ka në një grua, që se këto anvisa do marrish plasin qikë më shumë për këto produktet, se ndeshen çdo ditë. Mirë më gjesë, për shëndetja. Sa cilësore janë produktet shqiptare ditë të sotme? Produkte që janë jashtë standardit gjitha. Ashtë një produkte dhe havet, me nërë me thamë dhe me vahë gërmot, ja. Për shtetë qashtë. Mi gëzuar vitin e ri. Gëzuar vitin e ri. Me gjithë në e bëri me mes. Me shmijet, peshta, të zhanë, ata është një gjithë shka. Si e përzidhin mishin për shumë? A ndryshon mishi i kovën për para që është konsumuar? Ndryshon shumë. Ndryshon mishi për para shumë ka që më e mija. Kurse sa të lojdoj mishi hamë. Gjithë po nga artitja qëllë ishtë gjithë. Ska mishë grantu unë konë. Po perimet, edhe perimet, s'ka jashtë të ndartit gjitha. Shpimet ka shku në atë sferë, bukë s'ka njerëzit mrena. Edhe buka është modifikuar, e? Po, edhe buka është modifikuar. Si për njëra buka, asë një gjojnë. Asë ushqime, asë gjojnë, s'ke e granësia, asë një gjojnë. Po të loj ushqime, ha, po shqiptari nuk e gjenë gjojnë. Po të hajë, në të hajë. Kenzi, shumë falem deri të vajzë të rizë, dhe uroj vitin e rizë, kemi një telefonat. Alo, për shëndetje. Edhe në varsi, shala gjithë. Faleminderit shumë. Edhe për jo. Urime dhe juve për emisionin. Në tjetër, shumë emisione më të bukra se këto. Shumë faleminderit. Zonjt, ju bëj një pyetje. A ju duken cilësore produktet të shqiptare? Produktet ushqimore shqiptare. Po cilësore, pra jetojmë Shqipëri. Që do të thotë? Që do të thotë, këto kemi, këto do hajmë. Pa mirë, duken cilësore, apo jo? Të kemi këto të hajnë. Bukur kjo. Zonjt, juve, si do fistoni ndrimin e viteve? Unë kam vetëm ka stitje për këtë punë. Jam me dy fëmi, dhe duha të them vetëm një diçka. Pa tjetër. Që nese mua më prej tavolina pa bukë në shpi. Nuk kam bukë për fëmitë. Torfa që zezë kënë gjithë, këto shkojnë në përja shtete e bënë. Nga telefononi, zonjë? Nga Tirana. Nga Tirana. Mirë, të lutem, mund të lësh pak numrin e telefonit tek ç'të themi, kush kanë dëshirë të ndihmojnë, ndoshta edhe nga qytetarët, me kënaqësi mund ta ndaj një pjesë të ushqimit me ju. Ishte shumë e rëndë. Do mbyll, jo, Eno, pyet tash direkte, nuk mos harxo mos ojo se s'kishte as kredit të njoftoi pak më parë. Edhe un përfitoj nga rastit, ju bëj thirrje të gjithë personave që po na dërgonin edhe disa mesazhe në Facebook që duan të ndihmojnë, doli një familje që nuk kanë bukë për të ngrënë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Një pyetje, sa cilësore janë produktet shqiptare? Na falni, po jemi shumë. Që jeni anvisa normalisht? Nuk jemi anvisa. Gjeci futi kraun, gjeci futi kraun tikën. Nuk kemi anvisa, deklaratë shumë e rëndë për një femër. Zonjat gatuajnë bashortat, si kështu.
Në fakt po thosha pak më parë, janë dy banka, më duket që duan të bëjnë bamirësi, por jo në për jetimoret ose në për në tek fshati Sos, ku janë mësuar që bëjnë gjithmonë, kërkonin familje të veçanta që të bënin, dhe ndoshta ne do kemi mundësinë që t'i vimë në ndihmë zonjës për natën e vitit të ri. Ok, mirë, vazhdojmë të presim telefonat tjera, po dhe Gencin të ta shohim me intervistus tjerë. Genci? E dhim që me le temim ajo që farë pohojë Zoja, është vërtet shumë e dhim që me kur gjithë festojnë dhe ti e ndjena dhe tavullinën të fto të bësh, por bëjmë një thire, sigurisht për gjithë ata që po në ndjekin të momente, sa do e vogël tjetë të kontributi, e të bëjmë që edhe kjo familje të festoj si gjithë të tjera. Mirë, kalëm tek produktet, kemi pyetur, por sigurisht gjithë thonë që karan cilësia nuk janë ato produkte që kanë qënë, por le të përmëndim që ka zonat ndryshme në Shqipëri, le temi qytete që ushimet, por perimet, frutat janë sërisht bio. Po. Po pse kur ushimet nuk janë të mira, jetë gjatësia e njeriu të shëritur? Nuk e di, nuk jam bërë. E po, është një pyetje që rezojt gjitha më duket. Jo, kam përshtypje ndikon. Ti mos më bëm as shkencëtari ditëve të fundit. Jo, ashtu jam, dhe kam qenë që 1500. Kam përshtypje ndikon puna që bëjnë njerëzit në kohën e sotme dhe puna që kanë. Kemi një telefonat nga Italia, mos u zini çuna. Alo, përshëndetje. Po, sikur të thjesht po isha. Mos u zini. Të shuan shirin kam. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Hola, muore. Oh, buongiorno, buongiorno. Buongiorno, come stai? Sono io, Seferi Vajes. Ai, no, dice c'è mio che domanda telefono. Cosa dinte mo? Cosa dinte nga ne të dy? Se fa dhe namori, dhe namori nga një nga jasë, e përkët kanda hajnë, muore. Po, e di. Për Gandaharin, që tha zotria. E di ai që po merri, shumë faleminderit që më ndjek. Po, përshëndetje zotri. Dëgjoj, të them një sekret. Dje kam shijuar një gjë shumë të veçantë. Kam shijuar mesazhet tek muri kryeministrisë. Ishin shumë të bukura. Sa sekret. Ishte jo, pa i tregoj, pa i tregoj zotri se e di që shme pëtë donë. Ja, unë nuk e di se me kërë zotria, unë di që është telefonu e si regull t'i emision në tonë. Dhe shme Berlusconi, bes. Si po shkon vitiri? A, vitiri e kena, ku t'kena me hëngë, ku t'kena... Pa tjetër, familje e kam fjallën, fëmijë, gjithë mirë? Na, po mirë besi, po që kur e prajë, sa e prajë dhe me da që gjithë ma beti, i tirana ka me hare, për të Kaj ma, kajra. Ma mirë aja, të mishë një rrugë që... Në ta, mishë një dëgjëtë, në mu të në të gjëtë e tu. Qie, nuk ka herë mishë, mishë të thamë që. Mishë jo, s'ka herë mishë. Mishë që di, keken. Keken e mishë që di. Dëgjon, më thuaj pak, me qënë se para disa kosh ke ishën edhe në Shqipëri, si të duken produktet ushqimore shqiptare, kanë cilësi apo jo, sepse pas pak do kemi tëftuar në studiës vëndës ministrin e bujqësis, ku do flasim për cilësi në ushqimeve? Në të thonë të vretën, ka që ka shumë për të këtë ku, po gjanat e freskëve, gjanat që dani në kretë dhe në kretë, njën njërë të këllishni, atër të bjana tja që rrinë në magazina. E di qëfarë ndoshta duhet bëjmë neve, neve duhet të stopojmë pak malin që vjen nga jashtë, sepse i rrishu gjatë për magazina, dhe duhet të konsumojmë, si fillim, malin që kemi në vënd. Pra, ku nuk ka prodhim vëndi, atër e konsumohet nga malin që vjen nga jashtë. Ku ka prodhim vëndi, a i e shumë i mirë, të flasin vërtetën. Janë të pak të fermerët të cilët modifikojnë genetikisht gjërat. Si? Të bëjnë një vërëtja vëlla jëtë. Po? Fitos e në Shqipëri, po të bëjnë malë ty, malë të original, malë të fisla dhe të Shqipëri. Po, për që po themun? Në malë të skadum. Po, që po them? Të skadum të bëjnë. Unë e kam thënë që i vëllim programe të këtë gjë. Që njerëzit sot përshkëm për blenë gjyra që kanë skaduar, pse, sepse jam me gjysë shmimi. Më kupton? Ç'o të bën? Kështu që po mali skadum. Gjithsesi un duaj që të shikojmë edhe anën pozitive, ëh, sepse kemi produkte shumë cilësore në treg, që janë edhe produkte shqiptare, janë të prodhimeve shqiptare, ëh, qoftë fruta, perime ose shkojmë më tuaj pastaj tek këto bulmetrat, ku diun se çfarë janë tek mishi. Ideja është vetëm që të kontrollohen edhe të tregtohen në mënyrë sa më të mirë. Po, në mënyrë sa më të shëndetshme, pak fjalë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit, përshëndesim gjithë Italinë, gëzuar. Qofshi sa më mirë. Ditë marr
gëzuar festa. Nesër do ta dëgjojmë zërin, se nesër jemi vetëm me urime. Shqiptar. Nesër jemi vetëm me urime, kështu që nesër do ta dëgjojmë zërin patjetër. Do të urojmë njëri tjetrin, nuk do merrim fare me asnjë gjë. Të përshëndesim. Të përshëndesim zotri, faleminderit. Është shumë i këndshëm për herë zotëria, dhe nuk kam shumë qejf kur e ngat sponsa. Kur i njeh njerëzit për një kohë gjatë relativisht nëpërmjet telefonatave, kupton dhe personalitetin, kështu që të kapin edhe batutat pastaj na. Sa cilësore janë produktet shqiptare ditë sot vet? Cilësore të mira, po duhet të jetë edhe më të mira. Pse? Po pse tash populli kërkon gjëra më të mira, cilësore me vlera. Cilësia e mishit për shumë është mishi siç ka qenë më parë që është ajo aroma. Jo, na shëmbësh. Jo, mishi është i dobët, po rrit me ilaçe, me pontiera dhe mishi nuk është i mirë, shqetëson. Perimet? Mishka. Jetë mira. Jetë mira. Shibola, perimet, jetë mira. Faleminderit, gëzuar. Më dëgjoni? Simon, studio. Po, këtu jemi. Dhe po thonim për jetë gjatësim bes, sepse jetë gjatësia e njerëzve sigurisht... Klikoj në Google, laj. Ka të bërë të zëra. Jo, kam shtypen që edhe puna nuk është ma që rëndomë si që ka qëmë vërpara, ndoshtë ta dhe kjo ndikon, por du të kemi parasysh që edhe letemi lindja dhe shtimi i numrit të sëmundjeve të ndryshme, që sigurisht e kanë zëna fillën nga këto letemi perime apo ushime që konsumën gjithë dhe themë popullësia e botës, gjenetikisht të modifikuar. Po gjithsesi në Shqipëri kemi të bëjmë me zhvillimet shkencore, kanë dalë gjithë ilaçet, gjithë preparatet e nevojshme për të mjekuar çfarë lloj sëmundjesh. Në çështë dikur vdiste dikush nga tuberkulozi, ha? Tuberkulozi. Po, sot nuk ndodh më, ose në çështë bënim një operacion apendicit dhe mund të rrezikojë jetën, sot nuk ndodh më. Kto janë besojmë shkaqet besi që do ditë mangatrosh gjencin. Po do të flasim për cilësinë e produkteve. Do të tregojmë ty se çfarë shkruan WordPress për këtë. Në Shqipëri ka dy tipe njerëzish, ata që veç ankohen. Jo, po kam shtypën bes, kam përshtypën që këta kjo kategori njerëzish është në gjithë botën, janë ata që vetëm ankohen dhe qytetërisht këta jetojnë edhe nuk kanë smundje shumëta, dhe ata që stonë asgjë edhe... Ok, me që se jemi edhe në fund, Gjens, do të kemi së pak pas pak u zëvëndës ministrin cili kam rritur në ambjente tona, kështu që të përshëndesim. Të takojmë nesër, si thua? Patjetër. Nesër do takojmë, do të më presim urime, por vetëm urime nesër. Do të pasqyrojmë edhe situatën e bukur të ndryrimit të viteve, mëngjesi si do të jetë. Ta kemi kujtim gjithë. Mëngjesi me vrap, gjithë njerëzit do vrapojnë që të shkojnë të marrin gjelin, kush nuk ka ngel pa marr gjelin, akoma pa marr ato perimet, frutat që duhet gjërat e fundit me i fjalë. Marrin edhe shpërblimet. Po, thua? Ka krizës, besoj se ka shpërblime. Që kështu, miru pafshe, më ndro për shpërblimet. Një ditë të mbarë, takojmë i nesër. Sa duja të jem lakë, nga ndëroja pra. Okej. O, qëna, para se të shkëm në apsirën publicitare, po, mund të kemë do një bazë kështu pak me rritë? Aha. Qa këngë e porositëm në? Që shkjo, ma? Vdesën të i lakë këmë të lava. Na për natë. E kam në gjak, e kam në vena. Ma në teke për para aty. Po, e përshëndesin. Një këngë me zogë kanë, edhe këta më duke? Jo, jo, është këngë e bukur kjo. është këngë e bukur. Si, si? Zogu ti, ha, e shikon të ta shikon këngë me zogë, e di. E ka fajn tuna. Mirë. Kemi garë zojsh, kush e ka zogu në kafazë më të mirë. Njërës të dashër të nderuar, të shikues. Do të takojmë vetëm pas pak, neve kemi shumë të shirë që në diskutimin tonë, së bashku me zëvëndës ministri, të ndajmë këtë diskutim në disa minutët të fundit, sepse si fillim do të apyusim pak neve, që të kemi mundësin, dhe pastaj përfusim 10 minutat e fundit vetëm telefonata, kështë që do donim, që ju për çdo gjë që keni në mëndje të apyusni, përsa i përket ushimeve, pytje dhe pikpytje, mundë të i bëni pastaj në telefon. Kuadri ligjor, të jenë gjëra që vërtet në shqetsojnë, nuk më pëlqenë gjërat politike ose kujdion. Absolutisht të vërra, asë që përështë të gjithë telefoni, po e o themun. Vetëm ato që parë mund të shqetsojnë që të tarim vërtet. Kështu që juve, bëndoni një pytje, e thoni në telefon që të lëmë mundësit, bëjmë sa më shumë pytje njëri tjetërit në përmjet këti diskutimi të të kemi në studia. Shkojnë në Thank you.
Dale, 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 le. Un baje, baje, fjallën që më dhe. Dale, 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 le. Un baje, baje, fjallën që më dhe. Dale, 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 le. Un baje, baje, fjallën që më dhe. Dale, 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 le. Un baje, baje, fjallën që më dhe. Tonë drejtë, është ora fakte 3 të transmitimit tonë, kemi hyrë në orën 3, është ora 8, dhe si që kemi njoftuar që në fillim të programit, ashtu edhe sikur ditën e shtunë, sot në studion tonë, për ta falendëruar spari që është me ne, që është këputur nga atmosfera e familjes, sepse ditët e festave ka nevojë të jesh pranë familjes, dhe që ka zgjedhur që këtë mëngjes të jetë me ne në Mëngjes Express, unë dua ta falenderoj shumë zëvendës ministrin e bujqësisë, është zoti Albani, i cili me ne sot do të ndajë shumë opinione, neve do ta pyesim, patjetër, por në pjesën e fundit të intervistës, ashtu sikur tham, disa minuta, 5 deri 7 minuta të fundit, do donim që edhe juve të kishin menduar një pyetje eksakte dhe mund ta bëni me shumë kënaqësi përmjet telefonit, vetëm pyetjen. Kështu që Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si keni nisur ditën sot? Besoj duke dëgjuar Ora News. Doja të futesh në atmosferën e emisionit para se të vijë këtu. Kemi folur gjatë në fakt që në fillim të programit për çështjen që do të diskutojmë edhe sot me ju, por si fillim neve kemi një praktik të vogël pune që do t'i pyesim pak të gjithë ftuarit tan, bashkëkas profesionin që kanë për çështjet e një ditë më parë. Dhe çështjet e këtyre ditëve në përgjithësi çarkullojnë. E një të dy ditëve më parë, sepse se ka qenë dita e diel. Do të çarkullojnë rreth ushqimeve, rreth rritjes së çmimeve dhe në fakt prandaj zgjodëm dhe sot diskutojmë mirë që kemi çmime të larta, pozicia e këtyre ushqimeve është ajo që neve pretendojmë të kemi. Gjithsesi, me që se mbetemi në këtë pjesë... Pashkuar të ku ushqime të apësim për bugjetin, miratimi i bugjetit. Si të duken të gjitha debatet që u bënë në parlament, që fëse kënë djekur edhe derisa rritëm të miratimi i bugjetit? Atëherë ishte vështirë të ndiqje gjitha debatet, sepse duhet rrije 26 orë pa gjumë. Por... Pjesën më të madhe besa. Por një pjesë të rëndësishme kam djekur, dhe debatet kryesisht që lidhen me bujqësinë, pa diskutim që i kam djekur, dhe i vlerësoj shqetësimet që janë ngritur, janë shqetësime të drejta, janë shqetësime që janë ngritur, janë shqetësime që e shoqërojnë bujqësinë shqiptare dhe gjithë zhvillimin rural prej 20 vitesh, nuk janë shqetësime të lindura ditë të fundit. Nuk kanë shumë moral diskutimet e disa personave të cilët kanë patur mundësi të zgjidhin këto probleme. Megjithatë, përsëri mirë është kur ngrihen problemet, kur ngrihen shqetësimet, sepse në fund fundit çdo shqetësim ka nevojë për një zgjidhje, dhe ne jo sepse patë këto diskutime në parlament para 4-5 ditëve, ne kemi 2 muaj që po punojmë për të zgjidhur të gjitha ato probleme që i thuhen, duke filluar nga furnizimi me karburant me çmim të reduktuar për fujsin, skemat e mbështetjes, të subvencionimit të inputeve, të cilat ne në fakt do të përdorim një skem totalisht reformuar. Dhe në përgjithsisht, në bujqësinë shqiptare, ju do të shihni gjatë muajve janar, shkurt, mars, që do të prezentohen politika totalisht të reja, të pa njohur më parë, të pa prezentuar më parë, të cilat do të kenë disa objektiva shumë të rëndësishme. Do të na e zbulosh disa, se mua së më rrjet jam kureshtare, tani se vetë më erdhe në shtek. Kujdes mos na bie. Rash, emocionet. Kjo është detyra e gazetarit, kjo është detyra e gazetarit që të përpiqet të zbulojë sa më shumë sekrete, por këtu nuk ka sekrete, sepse përsëri pjesë e këtyre risive në reformimin e bujqësisë është që ne gjërat nuk po i bëjmë fshehur, nuk po i bëjmë nga zyrat, pra strategjit, zgjidhjet, reformat nuk do të vinë nga qendra, nuk do të vinë nga Maja Olimpit, por ne po i marrim mendimet poshtë nga baza, dhe gjitha gjërat që ne po përgatisim, pra skemat e reja të mbështetjes, politikat e reja të zhvillimit etj etj, në fakt janë të gjitha të diskutuara në grupe shumë të gjëra ku kanë marrë pjesë palët e interesuara, shoqëria civile, universiteti, institutet, qendrat e transferimit të teknologjive që ne kemi, njerëz të ditur, ne po telefonojmë dhe po poftojmë në debat këdo që ne mendojmë se ka mundësi për të dhënë një kontribut. Por në thelb unë do të thoja këtë, nuk po futem në teknikalitete sepse as publikut nuk i interesojnë as juve, por në thelb skemat që do konsistojnë në disa parime të rëndësishme. Së pari,
Mbështetja duhet i shkojë cilit do fermer. Në qoftë se sot kanë përfituar vetëm 3% e fermerëve nga mbështetja financiare me fonde publike, sepse të tilla ishin skemat, ne do të ndërtojmë skema që të përfitojnë 400.000 fermer që ka ky vend, që janë të regjistruar. Pra, do jetë e tillë që do jetë orientuar drejt punimit real të tokës ose drejt prodhimit real që dorëzohet dhe futet në treg, jo prodhimit thjesht të deklaruar, por prodhimit të faturuar, të futur në treg. Dhe në këtë formë pra, shpërblimi do i shkojë kujdo, mbështetja do i shkojë kujdo. Së dyti, do të përpiqemi që çdo skem mbështetëse të na sigurojë ose të na bëjë të qartë të gjurmushëm çdo kilogram produkt që futet në treg, se cilën cila është origjina e tij, cilat janë trajtimet që janë bërë, si ka ardhur deri tek tavolina e konsumatorit. Mm-hmm. Në mënyrë që përmes këtyre skemave të mbështetjes ne të garantojmë në maksimum sigurinë ushqimore për çdo produkt, për çdo njësi produkti që vjet mbi tavolinat e konsumatorit shqiptar. Pra, të bëjmë stabilizimin përfundimtar të skemës së kontrollit të sigurisë ushqimore. Së treti, përmes kësaj skemet, ne duam ta formalizojmë totalisht sektorin e bujqësisë, i cili është në një masë jashtëzakonisht madhe, asnjëri nuk mund të thotë se sa, por është pa diskutim sektori më informal. Informal, shumë vërtet. Absolutisht shumë vërtet. Ne duam ta formalizojmë këtë sektor, ne duam ta formalizojmë jo për të marrë para, jo thjesht për të marrë ca taksa, por në rradh parë për t'i bërë fermerët shqiptar, për t'i bërë le të themi subjekte të cilët duke qenë të formalizuar, duke pas një bilanc të ardhurash real në fund vitit, të kenë mundësi në rradh të parë të marrin kredi nga bankat, sepse sot bankat shqiptare japin vetëm 1% kredi në bujqësi. Uh-huh. Dhe arsyeja që nuk japin kredi është sepse ato nuk kanë bilanc. Nuk njihen si biznese, ato nuk njihen si biznese. Mund të ketë një biznesmen që mund bëj një fermer që mund të shesë edhe 50 milion, edhe 60 milion produkte, dhe ai nuk rezulton fare as i regjistruar. Si mundet banka ta financojë e para? E dyta, ne patëm vitin e kaluar, këtë vit po themi, 8.200.000 euro në dispozicion nga Bashkimi Evropian vetëm për fermerët. E dini se sa fermerë përfituan nga kjo punë? Neve kemi qenë në kontakt. Vetëm 19 fermerë. Pse? Sepse mbi 100 e ca fermerë të tjerë nuk arritën dot të kualifikoheshin fare sepse nuk kishin biznes. Ka qenë grantet të cilat janë dar gjatë vitit të kaluar, neve kemi patur të ftuar nëpër emisionin e Fakt shumë personalitete nga persona që dikur drejtonin pra pikërisht këtë ministri dhe në fakt të kanë përfituar një pjesë e madhe, ashtu sikur edhe për fermerët u hoqën shumë taksa, të cilës kishin bënë me makinerit, nëse nuk gabojmë apo jo, ka qenë të shumta. Që më pas u hodhën poshtë, ka pasur ndryshime një pas njëshme, çështje edhe elektorale ndoshta që janë përdorur. Ka shumë për treguar për këtë gjë. Ndoshta të shkojmë në disa gjëra konkrete se neve i hym në një pyetje që do të ngacmonin tek një ditë më parë dhe këto ndoshta janë pyetjet. E di që është e këndshme të flasësh për këtë pjesë, domos kur bëhet fjalë për projekte shumë të mira. Në përgjithësi, a do të ndihmoni ju nëpërmjet këtyre projekteve që produktet tona jo vetëm shiten në territorin tonë dhe kanë një ndarje të mirë, pra dikush që e prodhon, një magazin që e merr, pastaj që e shpërndan, e çon nëpër qytete, është një punë e gjatë që është tentuar të bëhet, por asnjëherë s'ka funksionuar, ç'është e vërteta. Por shkohet dhe më tej, pasi në të vërtetë ushqimet shqiptare janë vlerësuar dhe jashtë. Ç'është është e vërteta? Ka shumë të huaj që këtu dhe ka shumë qejf ushqimet. Dhe pëlqej. Atëherë sa për dijenin tuaj, produktet shqiptare që po eksportohen rriten çdo vit me dy shifra. Pra eksportet e produkteve shqiptare janë variojnë diku tek 15-16% që rritje vjetore. Ne po eksportojmë nga fushat e Divjakës, e të Myzeqes, po eksportojmë ndoshta edhe 1.000-1.500 trailera në vit në sezon me produkte vendase. Eksportojmë edhe produktet e tjera ushqimore, po flas drejt për drejt produktet e fushës. Nuk eksportojmë produktet e tjera që mund të ishin përsëri të eksportueshme, siç janë mishi, produktet e ndryshme blektorale, bylmetrat etj., për arsye të cilat janë totalisht të varura nga burokracia administrative, sepse nuk ju ka hapur hapësirën për të qenë të eksportueshme, nuk ka arritur të bindi pra partnerët ndërkombëtar për sigurinë e tyre ushqimore. Por gjithsesi produktet tona janë duke u eksportuar dhe absolutisht një ndër funksionet e tjera
që unë po vazhdoja të thoja të këtyre skemave që ne po mbështesim dhe që kemi ndërmend të lançojmë gjatë muajit janar shkurt mars, është pikërisht edhe kjo, mbështetja dhe subvencionet do jepen edhe mbi bazën e grupimeve të tyre në kooperativa, por jo kooperativa siç kanë qenë dikur, por të orientuara drejt tregut, pra në qendra grumbullimit. Qendra grumbullimit praktikisht do lozi rolin e kooperativës. Dhe ne do të nxisim shumë krijimin e qendrave të grumbullimit dhe përmes krijimit të qendrave të grumbullimit ku vendosen edhe standarde edhe në cilësi, por edhe në çmim, por edhe në programim të sasive, sepse kjo është shumë e rëndësishme. Ne sot bëjmë eksporte, por ne kemi relativisht të kufizuar programimin e sasive që i kërkon eksportit. Përmes këtij subvencioni, përmes kësaj politike, pra ne me siguri që do të arrisim jashtëzakonisht shumë edhe eksportin. Pa diskutim që do të arrisim me herë brenda disa vitesh edhe eksportin e produkteve shqiptare. A është një lajm i mirë që sot nga Greqia janë kthyer shumë shqiptarë të cilët kanë marrë, le themi, vlera për sa i përket tokës së punuarit, tregtuarit dhe janë kthyer në tokat e tyre për të punuar për shkak të krizës ekonomike në Greqi? Absolutisht është një lajm shumë i mirë, kthimi i tyre. Ato po sjellin know-how, ato po sjellin teknika të reja. Janë vërtet shumë impresionues kur flet me to dhe mënyrën se si ato qasjen që ato po krijojnë ndaj tokës, ndaj kulturave, ndaj kultivimit në përgjithësi, është vërtet shumë impresionues. Ato po sjellin të fundit fare, domethënë të teknika teknologjisë. Në qoftë se flasim deri tani, po flasim për produkte shumë cilësore shqiptare, kemi edhe produkte të tjera të cilat nuk janë cilësore, por janë në tregun shqiptar, dhe ne gjithë si konsumator jemi ndeshur me to ose i konsumojmë çdo ditë nga e keqja. Si mund të bëjmë një përzgjedhje të produkteve cilësore dhe atyre jo cilësore? Ku duhet të fokusohemi për të bërë ndarjen atyre? Atëherë, pyetja juaj është një pyetje shumë e vëndë dhe unë në fakt do të doja që vitin 2014 në bashkëpunim me mediat ne të krijonim një cikël emisionesh, bisedash etj. Etj. Pikërisht për ta në rradh parë për ta iluminuar konsumatorin, pra për ta orientuar, për ta mësuar se si ai të kujdeset për veten e tij, pastaj edhe për ta edukuar dhe për ta bërë aleat në përpjekjen tonë për të krijuar një siguri reale ushqimore në vendin tonë. Nuk është se nuk kemi siguri reale ushqimore, nuk është se produktet tona janë të rrezikshme, do të isha shumë alarmues nëse do ta thoja këtë. Por ajo çfarë është shqetësuese është se produktet tona nuk i nënshtrojnë një sistemi të besueshëm të kontrollit të sigurisë të tyre ushqimore. Dhe kjo është ajo që ka ne po përpiqemi të ndërtojmë. Por duke u kthyer pyetjes suaj, për të qenë konkret me konsumatorin, unë do të thoja që në rradh të parë konsumatori duhet filloj dhe të bëhet i ndërgjegjshëm për kushtet në të cilat tregtohet produkti që ai blen. Fjala vjen. Mishi, me qenë se është edhe aksioni më i rëndësishëm, sepse është edhe produkti më delikat, është edhe produkti që jep pasojat me një hershme. Mishi nuk mund blihet në temperaturë 30 gradë Celsius. Një mishi nuk është i rujtur në kushte frigoriferike, një mishi që ndron i varur në një temperaturë mjedisit, ku temperatura mjedisit mund tjetë ndoshta 20 gradë, po themi tani ndimër, ndërsa në verë shkon edhe 30-35, absolutisht konsumatori nuk duhet ta preki me dorë këtë mish. Edhe në qoftë se ai është duke lëshuar avull, sepse shpeshherë konsumatori thotë, "Oh, shi sa i freskët është," po lëshon avull. Nuk duhet prekur me dorë. Kjo është gjëja e parë. Mishi duhet ruajtur gjithkohën në kushte frigoriferike, nuk duhet kaloj asnjëherë më shumë se 8 gradë Celsius. Kushtet e rujtjes, të transportit e tjerë e tjerë në radhë. Së dyti, bulmetrat. Nuk mund të blihet djathë i çumshit në buzë trotuarit. Nuk ka sens. Nuk mund të blihet çumshi që vjen nga një fshatar me një shishe. Ne themi shpesh herë, po blej një çumsh të mirë, ma ka sjell fshatari direkt nga lopa. Atëherë çfarë ndodh me këtë çumsh? E para punës, fshatari mund ta ketë pas lopën e smur, i ka futur një antibiotik, ai nuk do ta derdhë çumshin. Nuk do ta derdhë e para sepse ka një humbje ekonomike, ai humbet 20-30 mijë lekë në ditë, po themi nga ajo lop që merr çumshin, që është shumë për të. E dyta, humbet klientin, çfarë do të thoj ty? Sepse ti mund të lidhesh me klientin tjetër dhe ai ka frikë se ti lidhesh me klientin tjetër. Dhe ti je duke marr çumsh me antibiotik nga ky fshatari që nuk të tregon ty. Elementi tjetër, ai lopën ndoshta e miel në dark, e fut, e lën çumshin, e run aty, nuk ta zin sepse do ta zish ti, dhe ta sjell ty të nesër. Ai çumsh i cili del me temperaturën e baktis, atje çdo gjë zhvillohet. Dhe vërtet ti të nesër do ta zish dhe ai mund mos
prishet, mund mos prihet, si thot populli, në gjuhën e tij. Por ama, ato mikrobe, bakterie që i kanë gjalluar gjatë gjithë natës, ato lëshojnë toksinat e tyre, jashtëqitjet e bakterive janë toksina. Dhe toksinat nuk shkatrohen, toksinat janë substanca kimike, nuk shkatrohen nga zirja. Mund të vdesi mikrobi, bakteri, por nuk vdes toksina. Pra janë shumë elemente të cilat e bëjnë të pasigurt këto lloj produktit. Mora këto produkte sepse këto janë produktet bazike që ne i kemi në shtëpi çdo ditë. Mishin, çumshin, bylmetrat. Dhe janë produktet edhe më problematike ku ne vërtet do ta donim qytetarin ta kemi aleat në gjithë luftën tonë. Në fakt ju ndërpres një sekond sepse gjatë kohës që po flisnim për mishin më erdhën në mendje disa pamje që i ndeshin pothuajse çdo ditë tek pazari i ri, në orën 5 ose 6 të mëngjesit, aty me karroca që transportojnë zakonisht llaçi, është mishi i hedhur dhe i çojnë nëpër dyqane ose me dumduma ose nëpër bagazhe makinash. Çfarë mund të bëjmë sepse kur shkojmë në dyqan e marrin dyqan të pastër, i mirëmbajtur, por disa herë që kam dalë për inspektim vet për shkak të detyrës, i bie që unë i kam parë në këto kushte. Çfarë mund të bëjmë që ta ndryshojmë këtë situatë? Paske një muaj pa dalë andaj. Ka dhe ndoshta pak më shumë. Pak më shumë se një muaj, po. Pak më shumë. Okej. Okay. Absolutisht kjo ka qenë historia deri nga mesi nëntorit. Kjo situatë ka qenë ku mishi vinte me dumdum, vinte në garazh në bagazhin e benzit, në karrocën e llaçit etj etj. Absolutisht shkoni, kaloni tani, shifeni atë situatë, nuk është më ajo situatë. Dhe ne prandaj e filluam menjëherë me mishin sepse ishte patolerueshme ajo gjendje. Dhe nuk e ke vetëm në Tiranë tek pazari i ri, por kjo po shtrihet gradualisht në të gjitha rrethet. Unë isha ditën shtunë në Elbasan, kisha pran prefektin e Elbasanit, i cili më tha që aksioni edhe atje po zhvillohet me shumë sukses dhe çuditërisht nuk kemi pas rezistencë nga subjektet operatore. Çka do të thotë se vërtet ne e paraprgatitëm mirë edhe opinionin publik, por edhe vetë operatorët, ne nuk u futëm të bënim reprezalje, të bënim konfiskime etj etj, por ju kemi dërguar të gjithë operatorëve letër me shkrim. Vetëm në rrethin e Tiranës janë dërguar 250 letra me shkrim. Çdo kasapit, çdo pikë therrje, çdo thertore, që këto janë rregullat dhe ne do të fillojmë për 2 javë aksionin dhe po që se ju nuk jeni duke respektuar këto rregulla, ju do të bllokoheni. Pastaj kemi bërë një spot publicitar që e ka transmetuar edhe televizioni juaj dhe gjej rastin t'ju falenderoj juve dhe drejtuesit e televizionit që e transmetuat gratis pa pagesë pra këtë spot, i cili ka ndjeshmëri dhe sensibilitet shumë të madh publik. Dhe mbas këtyre gjërave ne kemi vajtur dhe vërtet kemi bllokuar, nuk kemi gjetur rezistencë, absolutisht nuk kemi gjetur fare rezistencë, pamërsisht se kemi pasur edhe policinë me vete, por kishte një lloj ndërgjegjësimi. Kemi gjetur gjithandaj përkrahje nga qytetarët, kudo që qytetarët shihnin që ne po ndërhynim, kemi gjetur vetëm përkrahje, por na shoqëronte gjithmonë një fjali: inshallah do e mbani. Dhe realiteti tregon që po e mbajmë. Kalonin nga pazari i ri, kalonin në gjitha vendet e tjera, do shihni që mishi është i mbajtur mirë. Ende nuk kemi arritur atje ku duam, ende nuk kemi arritur, por ama kushtet janë shumë të mira. Nuk keni për të parë më transport me mjete të papërshtatshme. Transporti bëhet vetëm me mjete frigoriferike. Kanë filluar të funksionojnë thertorat, janë mbyllur të ashtu quajturat pika therrje që i gjenin edhe në përlagje, që masakra, domethënë. Kështu që për sa i përket etiketave, rikaloj edhe një herë nga pasari. Do të kaloj. Është sigurt që do të kaloj, se do më duhet të blej edhe unë mishrat për festën e fundvitit. Për sa i përket etiketës që kanë produktet, jo vetëm produktet shqiptare, por edhe ato që vijnë nga importi, ku duhet të tregoj kujdesin e gjithë konsumatori? Përsëri edhe kjo është një pyetje shumë e drejtë. Përsëri edhe këtu ka nevojë për ta edukuar konsumatorin se si duhet të kontrollojë. Edhe së pari duhet përpiqet të shohim më një herë skadencat. Skadencat kryesore. Dhe skadencat duhet i shohim nëse ka e parapunës nëse është stampimi original, apo nëse tek skadenca ka ndonjë etiketë tjetër të ngjitur sipër. Sepse ne po informohemi që ekziston edhe ky lloj fenomeni, madje kemi edhe një indikacion të caktuar për një supermarket, nuk duhet ta them këtu, por janë adresuar tashmë pranë agjencisë për katse shqetësimi për të bërë më njëherë verifikimet e nevojshme. Pasi ka edhe supermarkete, ka edhe njësi të cilat e kanë kthyer në biznes këtë punë. Pra blerjen e produkteve të skaduara dhe vendosjen e etiketave sipër që fshehin datën reale të skadencës. Që të qartësojmë edhe për punën e skadencës.
ka dy lloje skadencash. Ka skadencë e cila në momentin që produkti skadon, ai të bën dëm, ai të bën dëm. Duhet eliminohet. Duhet eliminohet. Ka dhe një skadencë tjetër që produkti mbas kalimit asaj date, jo se të bën dëm, jo se ia shtrritur nga arkesa bakteriale, po i vjen vlera ushqimore. Janë të dyja këto lloj skadencash. Për shembull, një biskot që i ka kaluar skadencë, ajo nuk të vdes. Gjithsesi është drejtë të shitet, është e pavlerë. Kam ke duke futur asgjë. Kam rastisë supermarkete që ofrohen në këtë diskutim, madje kemi patur në fillim programit, shiten produktet skaduara me gjysmë çmimi. Edhe njerëzit për shkak të krizës ekonomike normalisht që kanë tentuar të blejnë. A është drejtë shiten gjithsesi, edhe pse janë skaduara dhe nuk të bëjnë dëm? Kjo është një pyetje që duhet t'ja bëjmë ekspertëve, specialistëve të mirëfill të shkencave të ushqimit. Megjithatë, përderisa prodhuesi ka vendosur një datë skadence dhe thotë që mbas kësaj date nuk është e mirë të konsumohet, edhe unë do të thoja që nuk duhet të konsumohet kjo. Pavarësisht se thash, ky është një diskutim i hapur për shkencëtarët, po përderisa ne kemi një datë skadence të vendosur nga prodhuesi, kemi edhe një ligj i cili thot duhet respektuar data e skadences, atëherë ne duhet respektojmë ligjin dhe nuk duhet t'ia lëmë këtë mundësi konsumatorit. Pavarësisht se konsumatori në kushtet e vështira ekonomike ndoshta priret ta marrë atë, sepse ai kur e shef në banakun e një supermarketi apo të një dyqani, ai aty në fakt nuk ka parë thjesht produktin dhe supermarketin. Ai thot këtu është edhe shteti mbrapa, përderisa ky e ka në dritë të diellit, po e tregton, do të thotë që dikush e ka parë, thotë dhe unë mund ta marr. Personalisht kam edhe një pyetje të fundit. Sa herë flasim për ushqimet në përgjithësi në vendin ton, dhe kur flasim për ushqimet edhe sikur të vinë nga supermarkete shumë të mëdha, gjithmonë flasim që Shqipëria, cilësia që vjen Shqipërisë gjithmonë e ulët. A duhet të pretendojmë që të kemi një situatë të tillë? Çmimet e larta, cilësi e ulët ose prodhim për Shqipërinë? Ka qenë disa telefonata herë që këto janë ato legjendat urbane të viteve 90, ku ndoshta edhe mund të ndodhte një histori e tillë, por tani është e pamundur. Nuk mundet një fabrikë e madhe, kudoqoftë në Europë etj., po edhe në vendet e rajonit, të prodhoj produkt të destinuar për Shqipërinë. Një fabrikë që fut një lot X nuk mundet. Mund të jenë raste shumë të rralla, por në përgjithësi këto janë për të mos u marrë në konsideratë. Siç isha ai që isha kritik për disa situata të caktuara, në këtë rast po them që është shqetësimi i egzageruar. Nuk futet një fabrikë e madhe, cila do qoftë ajo, të prodhojë një linjë vetëm për Shqipërinë. Një linjë vetëm për Shqipërinë, ose thojnë mish vetëm për Shqipërinë, nuk mundet. Një thertore që ther 100 kontenier në ditë me mish do merr ka Shqipëria 2 kontenier. Në fakt unë dua të ndalem pak aty, sepse për supermarketin për cilët fol, jemi në Djenidhe, është një supermarket goxha i njohur. Përse nuk bëhet asnjëherë publik fakti që ti thua konsumator prit mos shko aty. Mendojmë një fjalë për rënën e biznesit që mos ti prishin biznesin person, por ndërkohë që personi ka shkon ka dëmtuar ne si konsumator. Pyetje shumë e drejtë, pyetje shumë etike, pyetje shumë morale, dhe e cila më bën të reflektoj që në këtë moment, që ne në websajtin ton, qoftë ministrisë, por qoftë edhe të AKU-s, ndoshta duhet hapim një rubrikë të posaçme. Natyrisht unë këtë ide do t'ja parashtroj edhe stafeve atje, do ta hedhim në diskutim, që subjekte të cilat penalizohen pikërisht për mashtrim, për falsifikim etj., të jenë të publikuara në websajtin e AKU-s, dhe cili do që guxon dhe mendon ta bëjë këtë punë, duhet ta di që do të ballafaqohet jo thjesht me një gjob, me një penalitet, me asgjësimin dhe shkatrimin e mallit, por do të ballafaqohet edhe me opinionin publik. Shumë drejt, e vlerësoj, ja vleti edhe ardhja këtu qoftë edhe për të marrë këtë. Zotë ministër, ne vemi në fund të intervistës tonë, meqenëse jemi edhe në një ditë përpara ndryshimit të viteve, një mesazh. Mesazh. Për të shikuesit. Urim mesazh. Atëherë, së pari unë të gjithë teleshikuesve, të gjithë qytetarëve shqiptar, do doja t'ju uroja një vit të mbar dhe unë realisht besoj se 2014 do jetë një vit kthesit për Shqipërinë. Do ju uroja të gjithëve sa më shumë punë, sa më shumë të ardhura, do ju uroja një atmosferë sa më optimiste dhe besuese ndaj transformimeve dhe ndryshimeve që do ndodhin në këtë vend. Dhe në të njëjtën kohë do t'i ftoja që t'i kishim aleat në përpjekjen tonë për t'ju garantuar atyre siguri ushqimore. Siguria ushqimore nuk mund të garantohet vetëm nga 300 inspektorë të AKU-s. Siguria ushqimore duhet të garantohet nga 3 milion qytetarë të Shqipërisë bashkë me këto 300 inspektorë,
cilët duhet jenë pjesë e refuzimit të çdo forme të tregtimit të produkteve të pasigurta. Dhe jo vetëm kaq, por duhet jenë edhe pjesë e kërkesës së standardeve që ne do t'i publikojmë pranë çdo njësie tregtimi, në mënyrë që vetë klienti të jetë kërkues ndaj tregtarit për standardin që ai duhet respektojë. Zoti Zusi, shumë faleminderit. Të urojmë edhe ne një vit të mbar me sa më shumë suksese, që të kemi produkte jo vetëm cilësore, por të bëjmë edhe eksportin pastaj të produkteve tona që të njihen edhe në të gjithë botën produktet shqiptare. Absolutisht, siguria ushqimore. Jemi popull punëtor. Siguria ushqimore, ne e kemi kapur si një fillitrash, por siguria ushqimore, ju e thash pak më përpara se çfarë sjell. Siguria ushqimore sjell gjurmëshmëri, siguria ushqimore sjell konkurrencë, sjell formalitet, sjell rritje të eksporteve, sjell programim të prodhimit. Ne kemi kapur këtë si një fillit trash, por që lidh me vete 7-8 fije të tjera, të cilat rrisin prodhimin. Mirë, atëherë një dolli për politikanët tan. Inshallah suksese. Nuk kemi gota, po të shpresojmë që gjithë ato të jetë realizueshme. Do t'ju urojmë një ditë të mbarë në vazhdimsi, gëzuar, do të ritakojmë vetëm pas pak bashkë pas publicitetit.
si fëmijë da da da. Prit se kemi një live shumë për të qeshur. Po, për gaforet, gjitha gaforet ku janë ulën tani para ekranit, sepse meqense edhe zoti kryeministri është gaforë. Besi do t'i lexoj pak parashikimin për 2014. Shumë do të jetë këtu ha gaforë. Po. Sepse gaforë. Edhe meqense unë nuk e besoj, po Besi u mërzit kaq shumë, unë po e detyroj që ta lexoj. Dëgjojeni atëherë. Se kjo që ka për parashikimin, domethënë për mendimin tim ia fut kot, se e kam testuar unë. A kupton? Edhe më ka dalë kot, realisht. Pa, ama ti se po të tha fjalë të mira aty kot i ka thënë. Lexoj aty lexoj. Mirë, ja ta lexojmë tash ti, dëgjoj. E përgjithshmja e gafores. Dëgjoni me vëmendje zoti kryeministër. Çfarëdo që të ndodh në ambientin tuaj, ju nuk do ta humbni optimizmin. Vetëm nga mesi i muajit korrik do të ndjeni një favorizim të mirë ekonomik, domethënë statusi out. Se kështu i bie. Po ne kemi thënë për statusin që status nuk marrim. Po pse? Ajde tani se dim ato, po hë, vazhdo. Vetëm nga, domethënë, muaji janar fillon me probleme për ju në lidhje me martesën apo lidhjen tuaj. Mos divorc naje? Në shkurt, duhet të keni shumë kujdes në lidhje me punën dhe karrierën. Nuk duhet të riskoni dhe duhet të mbani tonet të qeta me prorët. Tarse do thoshte në shkurt është dita e dashuruarve dhe do bashkoni prapë. Dgjon, duhet të mbani tonet të qeta me prorët. Jupiteri fillon të ofrojë favorizimet e tij në muajin Mars, por deri atëherë do ju pengoj sa për treguar se jo çdo gjë që shkëlqen është flori. Marsi në peshore, pothuaj deri në korrik, do të shkaktoj pengesa dhe detyrime në jetën familjare. Muajin prill. Po. Duhet të keni shumë kujdes në familje, në punë dhe nga aksidentet e mundshme. Qysha. Po ne shkemi makina? Domethën 378 milion njerëz me shenjë gaforës janë këtu, duhet të gjithë në prill të ndodhe, kupton? Ka lëre fare se nuk e besoj. Po, jo pra që këtu domethën bie ngresh shumë pikë pyetje, se më falni, e kam logjikën shumë të ftohtë. Periudha juaj më e mirë do të jetë nga mesi i korrikut. Domethën kur ka mundi lindjen, e deri në shtator me futjen e Marsit në Akrep. Do të ndjeni mirë personalisht dhe do fitoni njeriun që doni, thot. Qysha u martua Besti, mos. Ja, tamam. Karriera do të jetë më e paqëndrueshme në të gjitha aspektet të jetës suaj për 2014-ën, thot. Po mund t'i thotë një kryeministri shumë gajë. Shumë nga ju nuk di se çfarë duan. Pra që kur unë mendoj se kujt ja ka bërë horoskop, do kujt, domethënë, si ndodh, a kupton kjo çështje, si ka ndodhur deri më tani, ose kujt i drejtohet dhe personaliteteve që në përgjithësi janë të gaforës, që këtu them që nuk shkon. Muaj cilësohet shumë i mirë për të bërë përshtypje të mirë njerëzve në detyrë. Ekonomia, gjatë këtij viti ju presin zhvillime pozitive në çështjet ekonomike, do të shkonte në fond kënga, më vendosni pak atë këngën, ja ke fut kot plako, ja ke fut. Platinesi dashurisë afërtia do të bëj shumë lojra të çuditshme në marrëdhënien tuaj gjatë muajit janar. Nëse jeni vetëm, është periudha e favorshme për flirtje dhe njohje të reja. Nga 18 korriku afërtia do të jetë në shenjën tuaj deri në 11 gusht. Kjo është periudha më e mirë për jetën tuaj sentimentale. Normalisht, koha e pushimeve keni pasur. Besi merr përsipër të përkthesh një astrolog italian dhe unë një grek. Dhe unë një grek, edhe nesër japim shenjën e gaforës. Ashtu do ta bëjm. Se unë nuk merrem me shqiptar. Po sa donit na demoralizoni, po unë qatë u bëjt disave që e besojnë, po mua i rësë më ndjem. Jo, po përse, se rëzishti prishpun, se rëzishti prishpun. Prishpunë? Nuk e din që fëse kemi manjollën gati. Po. Do të shkojmë të klivja jonë, po manjolla, e veshur me të bardha. Si që ke bërë. Si njeri bëjnë bërë. Të babagjushët janë për të rezikë shumë. Po, e të qaj thash una? Fotografova një makinë që në trektarët, e? Dhe mos më thuaj që s'ke lekte. Si si ishte kjo mos më thuaj që s'ke lekte. Babagjush dua një lambu. Një ashtu, po. Jo, jo, po. Një Rangjë ja, është. Po, po shoferë moj, po shoferë. Ishte një status tjetër në fakt që qarkullonte, nuk ishte joti. Ishte si batut dhe thoshte që dua këtë makinë dhe mos më thuaj që s'ke lek sa të pash duke vjedhur në shëndrën tregtare. Po, jo unë. Unë kisha ndryshe, i thash dua një ftim, po dua të, domethënë, dua të punsoj babagjysh, haj dot për të sjellur atë makinën. Ju jeni shumë të poshtë, çfarë imazhi, çfarë imazhi jepni për të gjithë? Për gjithë fëmijët me babagjyshin. Po si do ta mbushi trioizën manjola a unë domethënë? Po do të pyes një herë. Sa është tema? Me parashikimet e asaj shenje. Ua. Çfarë ka ndodhur? Me parashikimet e na falni. Çfarë kemo manjola? Ju lutem mos më telefononi, jam live. Ta bëj kastile. Ne kam edhe kështu hua këtë. Hua. Zë ta përdorosh. Po pra, me zgjidhje radio. Ah, manjola, një sekond. Po.
sepse Manjola dje ka patur një drek të rëndësishme dhe unë gjej rastin që ta uroj motrën e Manjolës të trashgohet jetë lumtur. Po, gëzuar festat. Faleminderit. Gëzuar festat. Faleminderit. Po, thot gëzuar festat. Sa ime iku atë ditë, dje domethënë. Lum. Më dëgjuat? Esi, jam për këto të veshjet me Manjola. Po martohen para nesh më. Ka më rrap. Gjithë të urime, faleminderit për urimet e përcjellat dhe duke i ndarë së bashku për urimet më të mira për jetë lumtur. Kështu thuhet Dillarasen. Unë mendova sot të ndanim bashkë me qytetarët. Se si kanë filluar dhe çfarë po bëjmë për përgatitjet e vitit të ri, që nga tryeza, që nga blerjet, që nga dhuratat, nëse kanë parashikuar, nëse kanë pushtypje se këta që janë ende në Tiranë dhe që unë po tentoj të intervistoj Skënder mund të lëvizin, por që gjithsesi me ide mos kishin parashikuar diçka që edhe për të qëndruar jashtë. Manjola, sa të gjesh dikë, po i them besi të lexon lajmin e fundit. Manjola, çfarë jeje? Unë jam ujoris, ma lezua të kare. O, zotë, këmë erët me horoskopin. Në Lushni Manjola është ndaluar një person i cili gjatë natës qëllonte me automatik. Kemi pa temën e disa ditëve më parë, që qëfar probleme është në shkaktojnë personat që edhin shashka, kapsola, ose qëllonë automatik. Nuk të gjonë besi, është out. Po, vazhdo me horoskopin. Shashka zeza, po të gjokë tu se jemi të lumë, tu nuk do atë prishim atmosferën. A di qëfar, po të gjë karirën, se kjo do më thënë të prish gjithë e tjera ty pastaj. Ato tjera ta thash ja e gjeta, sa po e thosha edhe kështu e thot dhe kjo këtu, po ja ka fut kop prap. Dëgjoj. Thot karriera edhe për këtë vit do të jetë një pjesë shumë kërkuese për akrep, për ujorin, më fal, shumë kërkuese për shkak të Saturnit në akrep. Veprimtaria në drejtim të karrierës do të monopolizoj jetën tuaj nga 27 shtatori deri në 4 tetor. Po kur ti i bën pushim për pa. Merkuri do të ndihmojë në takime me njerëz të rëndësishëm apo të ndryshoni det tuaja dhe të jepni duart me prorët. Oh. Guzo bëja një shëtë tilë, se ti preva duart gjërë në rëzë. A të duaj, mirë më njës. Për shëndetje, si kaloni? Për në mderit, ju mirë. Dita, ka njësur mirë për ju? Pa tjetër. Unë po diskutoj dhe dua që së bashku të diskutojmë për gatitjet. Në festën e fund vitit, keni blerë gjë, keni... Ose keni vratu blerjet kryesore? Të një festët e... E vitit të rikë, mi se festat, e ka... Festët në Shqipëri, dhe kjo e vitit të rikë, është tradicionale, kjo festoj të gjithëm dhe vitëm dhe në fshatë dhe në qytetë, kjo është ndarë në klasat e një. Ka klasa që këto i bëjnë në Dubaj, ka klasa që i bëjnë bugra këte, që i thonë, ka klasa që i bëjnë në vendet turistike të Shqipërisë, që janë të bugra e të mirë, ka dhe klasa përsa që i bëjnë në shpikë të ti. Me gjithë ato, buaj të bugra dhe kundrëve dhe time janë marë masët që për vitin e ri të kemi gjelin kërësisht të është tradicionali. Ne në anë tonë e bëjnë gjelin me përshesh me kulaq. Nga në tonë? Nga jam unë. Nga jeni? Me unë jam nga Shkapari, me mender ose me nga gjikë i thonë Tiransit. Kjo është më tradicionali. Për të e vera, rakia, për ne, për ne, kështu që në përgjithsi, është e mirë. Për familjen time është e mirë. Por edhe për të tjerë, për gjojme, shikon ka dhe pukaralek, të ndoshta nuk e arrinë do të atë. Nuk arrinë, po në përgjithsi mirë. Faleminderit. Gëzuar dhe juve. Gëzuar dhe juve. Faleminderit. E dëgjuam një opinion për duke i klasifikuar pra njerëzit që kanë mundësi të pushojnë jashtë në vendet turistike, të tjerët që jo dhe përgatitjet që kanë. Unë kam prerë një bilet për në Hënë për vetë. Ti shko. Tu do mundem bek. Uroj të kthehesh sa më shpejt. Në datën 3 prap në punë. Ska, prandaj tash ku do shkosh? Manjola, ai të bëjmë një çik shune se këta të dy çunat të transmetimit të emisionit po bënin po mirë, çunin e kemi dhënë ai kështu. Ne jemi dy goca dhe një çun, ne kemi si veshka me zbiamin. Po thoshin se ne do jemi në datën 1-2 edhe kështu ashtu. Ndërsa ne do jemi në datën 3-4, do jemi së bashku, do kemi gjëra shumë të bukura. Together forever. Më të bukura se këta çuna. Po normale se bën një ditë gjum. E din këtë gjë. Bën një ditë gjum. Po kur ti vjen ti vë dinamit banjolës. Besi s'ka pat. Ti prish transmetimin. S'ka pat fare besim. Unë ju zura rrugën, mirëmëngjesi. Do të pyesja pak për përgatitjet e vitit të ri në familjen tuaj. Kemi bërë shumë përgatitje. Si përgatitje për darkën, gjelin e detit, baklavat. E thërët? Po. Sa shkoj gjelin?
sa e kushtoi gjeli që blet? Diku te 16000 lekësh. 16? Po. Ku e blet çëm dhe ne? Është është 8000 lekë kilja, domethënë 8000 lekë vjetra. Nuk e di më ai shumë tamam. Po pra e kanë, ne kanë ndoshta e ka arritur tek ndonjë jafrëm, se s'ka mundsi gjithë. E ka arritur. Ka gjetur njërë që shumë. E ka marrë zogë, e kam prasush. E mori zogë para 9 muajsh edhe e mbëri. Po, qëfar nuk do t'i mungoj të rrezës tuaj? Do më thëmë, duke qësë jo po përbërë një përgatit e gjeli më thej, baklavan? Baklavan e kemi përë, mezët e ndryshme, supat, shtë gjë. Me familjen do jeni? Po, me familje. Në Tiranë? Në Tiranë. Gëzuar. Gëzuar dhe jupe. Faleminderit. Manjola, është 8000 lek apo jo? Kodetit është 8000 lek të vjetra. Po kishte në supermarket edhe 5000 ca lek. Kilja. Kishte me 7, me 6 të gjys. Të therru. Ndërsa ande nga fshatrat e Tiranës nga isha unë dje ishte me 9000 lek. Po janë gjela ato gocë. Po ja edhe pula edhe gjeli. Po vetë. Jena Tironsa ne. Zvonc ministri na tha që ishte në peqin dhe ishte bërë një gar gjelash, një parat gjelash, se di a di është fol. Shko nga Lushnja se ka gjela sa duash. Puj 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 tulat tulat. Kështu po do të flasësh shumë. Po ta paska gjetur parashikuesja nga forën. Fillove tani të marrë goja, sa ndikon, po. O, tha. Kuta? Karriera cop-cop, ta jo. Unë jam shumë të mundë që pas parashikimit. Mi më njësi. Të shkuara, të shkuara. Po, për që mi për që... Po, se më iku dhe shpejt, sa që... Ka e shkur të smuara, të shkuara, se dhe të smuara. Po, ta njërës... Mërë vetëm bezi 5 minuta për shkuara. Po, më në ka marrë vetëm, për për shkuara. Besi thash do t'jipja duart. Këtu të thash, po ti ma anash kalove. Nga të të tëjtë një në horoskop. Mirë më njës. Doja të flisim bashkë për përgatitjet për vitin e ri. Njërë të fala, yli ndrojgjit pas ma të qotë, jam i kujti, yli ndrojgjit, bënë të fala, gëzërëm që po punoni mirë, jemi duke përgatitur të në mundësit që kemi. Për shumë? Për shumë me gjithat mirat. Këtu kryesoret, baklava... Gjithat mirat. Gëzuar, të e zëmë, të e kamë të e partia. Dhe partin këshë më angëto. O, dhe partin këshë më angëto. Po, tani, qenë të shpreje. Po, të avanë qenë të shpreje. Do t'i kurshme. Ne duham të festojnë për vete, ma ishë mundësi sa kemi, na mjaftojnë taksa, deturime. E ke blerë gjelën të Manjola? E blerë mamaja. Dhe kjo është e familja? Sigurisht. Lumë se ti. Unë shëqyri kam të mbledhru këtë vit. Shëqyri? Se gjelëm, ua, me largohin njerëzit. U me nduva se vetë me ndilës i ndote se ndila e ka namin që nga të monë. Jo, jo, përse ka nga namin. Po me ja, me ja. Po jo, mi ti që ka fenomeni për gjithë shë. Me dhe mos largohin. Po ti t'je i dashur. Po, besi gati të qëtarë për atë sa kërgjë si ndalonin. Unë së ndalonin, s'ka ndodur asë njerë. Do të tërgoj një stil. Do më thënë, ec me to, shëqëroj, futi krau, nuk të ikin, e sigurt. Edhe bëj pak mua betë rrugës. Kam këti, kam një dy ushtarë. Shumë mirë. Ata ndalojnë, e sigurt që ndalojnë. Edhe me ndosh pas e... I ma gjojnë që ka një 6 muaj pa të dalë nga garnizonë. Po, prandaj... Po, të shtë për këti, unë ti. Quna mirë, më gjesë jemë. Suksesin misionin tuaj. Falem dhe. Vitin e ri, do jeni pranë shtëpis, apo? Pranë shtëpis, pranë shtëpis. Falem dhe. Kalem shë e gëzuar. Më të kështë me rakë, besi e bëra një kështë tentativë. Oke. Kraun se pa më të fuse, po në isë. Ja, gjazi. Kraun të një duke futa. Kisha frikë se duja do të rasfit. Manjola, qëfar keni tradicionale në familjen tuaj që e vendosë në tavolin në natën e vitit të ri? Për sheshin me gjelin e ditë. Për Mirë, të qëpa të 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 sejshin? Mirë në gjesin? Po, për sheshin edhe unë kam shumë qërë. Për vitin e ri, më të vezën në familjen të uaj? Nuk kemë gjërët e përdikshme, si shkën shakon. Për shumë? Gjeli dedit, birat, vera, shampanja, gjërët e tjera. Me familjen? Me familjen, pa tjeder. Gëzuar? Gëzuar shumë përdikshme. Me familjen, gjërat kryesore, pra që janë simbolike, qytetarët që kemi pyetur deri tash më i kishin bler. Jam munduar që me sa të mundim, sa të vizira të karikët të tuaja. Dëgjohet? E që të iqme. Me sa mundim të mos si mungojnë trujezës, nërko që po ata që kemi pyetur, janë të organizuar familjarisht, pra me ide për pasu më të vjetë dhe një. E ke vënë re, Manjola, që vetëm meshku i kalojnë në rrugë, femrat janë mbyllur në përshpia, të gatuajnë, të partrojnë. Në ditë shumë të loshma. Po
çfarë është e vërteta. Pastaj neve kur kemi testat një dhe kur kemi të dielën, jemi mësuar aksion në shtëpi. Vetëm të ketë ujë drita Ventela ti Manjola se kjo është e rëndësishme, se pastaj i prish të gjitha planet, se ka ndodhur që për vit të ri nga për shkak të ngarkesës së linjave, sepse gjithë njerëzit gatuajnë, mund prishet ndonjë transformator në një gjë, dalë rigjë ditën e ditës pa drita, kur s'ke drita s'ke asuj. Gatuani në xhak, në sobë me dru, në gaz. Po, mirë. Si mirë. Alternativa e gazit. Po, jo gjithë i ka mundësit të kende full gazi, bje fjalla. Gjithësi, Manjola jemi në fund. Në fund, mirë, unë s'kam më qytetarë, këte kam një zonjë këte, mos... S'ka, jo jemi në fund fare, do më thonë. S'ka, gjithë, s'ka problem. Nuk ka problem, mos, sepse e gjithë për më shkruan. Shumë faleminderit, ditë mbarë, të komi për sëri nesër, edhe nesër Manjola do të kemi vetëm me urime. Po, vetëm urime nesër. Vetëm urime, do më thonë, do mbetë të tyra, dhe të ishe shumë bukur. Në gjejnë në punë dhe mundë dhe me... Pa tjetë, pa nesër 31 shumë vështirë. 31 vështirë, po gjithë se si në urime kemi nesër. Okay. Ju uroj një ditë sa më të bukur, sa më të mbarë. Faleminderit gjithashtu. Me kratë leta për ditën e vazhdim, mirë po ashtu, me qënë se jemi në limite shumë kohore, duke falendruar të gjitha ta që kanë qënë, jo, s'po i lëve në teles fare, duke falendruar gjitha ta cilët sot ishin pjesë e programit tonë, duke përshëndetur në përgjithësi të gjitha mamat, të gjitha femrat sot, janë ditë shumë të loshme, që është të vërteta, babalarët me gjithë lodhjen e një viti po argjën ato çfarë kanë mbledhur në përxhepa. Kështu që festoheni me shumë dashuri, mbledhur në përfamilje, shpresoj që t'ju vinë dhe ata që keni larg, po e në të kundër shqyrë zoti këtë fundë është dhe Skype-i, që i ka zhidhur pak qështë. Gjithsesi, këshilla ime është bëni blerje të zgjuara, jo me çmime shumë të larta, duke menduar se po merrni gjën më të mirë, shikoni që mos t'u afusin. Shkurt. Mojentela, çka të shprehë Mojentela? Kështu pra, sepse abuzojnë shumë me çmime. Po. E gjeli detit 90.000 lekë, nejse. Takohemi për sëri nesër në orën 6 deri në 9:10 për të qenë të saktë. Miropafshim. Ju përshëndesim, kalofshi bukur.